Përshëndetje. Tani po e presim Inën me hyje dhe me fillu me trajnimin e radhës. Përshëndetje, përshëndetje gjithëve. Si jeni sot, si po ju shkon e diela? Ashtu presim edhe me hyrë më shumë persona, po të njëjtën kohë po e presim edhe Inën. E sot kemi me folë për qakrat. Se çka janë qakrat, si me i balancu ato, pse dalin jashtë balancës. Që edhe Ina është këtu. Përshëndetje. Ina, a mundesh me hyrë? Ose prit ndoshta muj me ta dërgune invite. Tash s'po del që i këtu? Okay. Shumë mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Si Ti po si je? vendoni? Mirë si jeti? Mirë, shumë mirë. Një sekundë. Si Si të është jemi më djali? rahat. Është shumë mirë, tani është pak më mirë, do më thëmë po, jemi jashtë në spitali. Shumë mirë. Si jeni juve? Si është koha Shumë ati, mirë. është ftohtë? Unë Ashtu. kam ftohtë pak. Edhe këtu nuk është Ka pak. shumë me diell. Është me diell po prapë këtu. Okej. Okay. S'ka në koma vera, se ju jeni gati për në verë. Po, e jo jeni ndimër, të hindim. Jemi në dimër në Po. momente, prandaj. Komplet të kundërt. Për si të flasim sot? Okej, sot do flasim për qakrat, edhe unë kesh të tregu se sot do flasim për qakrat, se çka janë qakrat, si mundemi me i balancu ato, pse dalin jashtë balancës, do më thonë ku gjinden, gjitha. Për trupin energetik, për ndryshën. Sepse aty bëjmë pjesë qakrat. Nëse dë gjoni zhurë, më është moca ime. Tu lujt me kese. I dë shumë Do kese. ta fillosh, do ta fillosh ti? Po, mundem me fillu edhe one. Edhe ti mas një mundësh mundë lidhë. Do më thonë, kemi bisedu në trajnimet e mëparshme që kemi disa lloje të trupave. Edhe një prej tyre është edhe trupi energjik ku bëjmë pjesë edhe çakra, se domethënë çakrat janë nivelet të energjisë që i ka secili prej neve. Edhe fillojmë domethënë prej nivelit të parë, domethënë kemi shumë çakra në trup, po janë shtatë themelore. Edhe për ato kemi me diskutu sot edhe më tregu se si mundeni me i balancu. Çakra e parë është çakra rënë, e cila gjendet tek baza e shpinës edhe e ka ngjyrën e kuqe. Çakra rënë ka të bëjë me sigurinë, me mbështetjen fizike, mbështetjen emocionale. Do më thonë është baza ku ruhen gjitha traumat. Edhe për këtë arsye ne ju themi që gjithmonë duhet të fillojmë me punu me çakrën e parë, edhe jo me çakrat e tjera, si për shembull që duhen krejt me hap syrin e tretë. Po në fakt syrin e tretë është i hapur, po kur i balancon çakrat e poshtme, atëherë ki shumë më lehtë mu balancu çakrat e lartme, edhe me pas një perspektivë shumë më të hapur edhe më mirë. Kështu që punoni gjithmonë me çakrat e para, sepse duhet të punojmë me themelin, me rrënjën më së pari. Aty ruhen gjitha traumat. Edhe është më e vështira mu balancu, se kur shkon aty shumë ke jo rahati, ki dhimbje, ankthi,
frica, do më thonë, Po. shumë ruën të qakra rënë. Kështu që është Po. mirë me fillu nga kjo qakër për me u balancu. Do më thonë, kur nuk je i sigurt për me nëjnë trupin tënë, për me ndjej, qysh po do në mu balancu edhe mu liru për emocioneve, për shambull. Për këtë arsye është mirë me punu me sigurinë së pari, me sigurinë. Me qenë sigur në trupin tënë, me qenë sigur me persona tjerë, ambientin ku je, nëse nuk mundesh me najtë me disa persona, për shembull, nëse nuk njihesh rehat, është më mirë me qëndru me persona tjerë, për shembull, që të bëjnë mundi më sigurt, për më shumë që ti mund liru mandej. Edhe kur lirohesh, fillon mundi më sigurt edhe me persona që nuk je ndje më sigurt mandej. Po Po. siguria është te çakrën, është gjëja e parë. Mandej kur nuk kemi mbështetje për shembull, qoftë fizike apo emocionale, e ndjejmë domethënë kjo është ka lidhje me çakrën rënë edhe lidhet me boshtin kurrizor. Sidomos nëse kemi dhimbje te këmbët, te pjesët ku gjendet aty çakra rënë, domethënë organet që gjendet te çakra rënë, domethënë që ato janë domethënë lidhen me çakrën rënë. Nëse ke probleme me çato organe, atëherë ke probleme me çakrën rënë. Edhe kupton që çat Po. çakrën duhesh me fillu me balancu. Edhe ka mënyra ndryshme që shme fillu me balancu qakrën rënë, sidomos tash kemi përmendë edhe në trajnimet më heret, për shambull me bë ushtrime fizike, me me ushqy sa më shëndetshëm, me pi sa më shumë ujë, mandej te qakra rënë tjetër. Edhe kur përmendi ushtrimet fizike, mundeni me bë çfarë lloji dush, nuk do të them që vesh një lloj ushtrimeve ju ndihmojnë, po çfarë do lloj ushtrimeve fizike që ju ndjeni rehat. Po edhe qysh tash më gjet njerëz që ndjeni mirë dhe sigurt, se që ajo ju ndihmon më ndje më mirë, më sigurt për me mujt me liru masnej. Se gjithmonë kemi me pas mbështetje, nevojë për mbështetje emocionale, jo veç me pas para për shembull. Sepse bollok hyn çdo gjë, jo veç paraja. Hyn edhe dashuria, familja, shoqëria, natyra, gjithë domethënë, nuk është vetëm paraja. Masnej pjesë e qakrës rënë është edhe përkatësia. Nëse ti e ndjen që je shumë ndryshe dhe nuk i përket asnjë grupi, atëherë ke më pas shumë vështirë domethënë me gjetat rënjen edhe mundi më sigurt edhe që i përket një grupi. E kjo ka të bëjë shumë me bollokun masnej. Shumica e personave që kanë punuar po edhe tek vetja, atëherë domethënë sa mal shumë të kemi përkatësi që është ma letë mujna me tërhek bollëk, që ka do qoftë. Sepse kjo është e lidhur ngushtë e një daj me pjesën e vlerës. Pjesa e çakra e rënjes është vlerë, pak a shumë. Sa e vlefshme quhesh ti ose sa e vlefshme ndihesh ti? Nga për shkakun se kur ti nuk je i sigurt, ti nuk ndihesh e vlefshme. Kur je i sigurt, ti je vlefshme. Pra, siguria përkthehet në vlefshmëri. Dhe vlefshmëria është njësia mace që se cilin nga ne ka për veten tonë. Njësia Po kjo mace është se si e vetbesimi. konsideroj veten, po vetbesimi, vlera, do të thënë sa e vlefshme quhem unë për veten time, nuk ka rëndësi për të tjerët. Sepse për të tjerët është rrezantim i asaj gjëje që ne ndjejmë dhe kemi për veten tonë, është pasqyrim i asaj ndjenje që ne kemi në brendësinë tonë, nuk është asgjë më tepër. Dhe në momentin që ne kemi pasiguri ose nuk ndihemi të sigurt, të jemi vetvetja, nuk ndihemi të sigurt të shprehim mendimin tonë sepse mos gjykohemi, nuk ndihemi të sigurt sepse ndoshta dikujt i ngelet qejf për shembull ose e merr për keq. Të gjitha këto janë veti të cilat na bëjnë neve që të ndihemi pa vlerë, nuk ndihemi të vlefshëm dhe në këtë formë janë të lidhura si manifestimi i gjërave që në jetën tonë. Tjetër, shoqëria, pra kënaqësia jote e vërtet që kalon me njerëzit rreth rrotull që ekzistojnë në jetën tënde. Një element tjetër është të ardhurat financiare, sepse në qoftë se ti e konsideron veten që nuk je i vlefshëm, automatikisht ti nuk mund të tërheqësh të ardhurat financiare. Pra, siguria është e lidhur ngushtë me të ardhurat financiare. Po të shikosh, po të vësh re, të gjithë njerëzit që nuk kanë siguri janë të lidhur ngushtë pas të ardhurat financiare, pas parave, shumë dhe kanë frikë, jetojnë në Existence. scarcity, si quhet ajo në anglisht, Edhe mungesë. scarcity mindset, që quhet ndryshe.
Dhe skeptic mindset do të thotë që nga, do të thotë, është qyteti i friksuar pak a shumë. Mendësia e qytetit friksuar, pra që gjithë kohë është i friksuar se mos nuk ka të ardhmë mjaftueshëm, sepse mos e humbet shtëpinë, se në qoftë se nuk do punoj në këtë punë, do ngelet pa bukë, pa të ardhura. Pra kjo është ideja që krijon atë, sepse nuk ka siguri, automatikisht krijon atë frikën që nuk do ketë mjaftueshëm dhe janë aq të lidhura me njëra tjetrën saqë në qoftë se ne duam të ndryshojmë mënyrën se si e konsiderojmë veten të vlefshme ose të vlefshëm, atëherë ne duhet të fokusohemi shumë te çakra e rënjes, sepse në bazë të çakrës së rënjes ne jemi komplet të prirur që të hapim të gjitha çakrat e tjera, por fillimisht të gjithë ne pa përjashtim ne duhet të punojmë me këtë çakër, se këtu është lidhur të gjitha bollëqet. Nëse ne nuk ndihemi të mjaftueshëm në këtë pikë, atëherë nuk mund të pretendojmë të hapësirën e tretë, që si kërkojnë pjesa më e madhe e njerëzve që duan të shikojnë në universin, duan të shikojnë planetet të tjera, nuk është ajo ideja. Ideja është që kemi ardhur këtu në këtë tokë për të shkuar shkallë pas shkallë. Ne nuk mund të shkojmë dot në çakrat e tjera, sepse duhet të dimë diçka. Nëse ne shkojmë në çakrat e tjera, ne do rrëzohemi. Pra do rrëzohemi prap, sepse ne duhet punojmë me këtë çakër që është Në çakra temelje, themelore në rënje. ose çakra e rënjes. Është njësoj si shtëpia, pa Ashtu, themela. Mund të ndërtohet ashtu një shtëpi, punon. nuk mund të ndërtojmë dot një shtëpi. Prandaj edhe kjo është një pjesë shumë e rëndësishme dhe kemi shpjeguar dhe në leksion, nuk e mbaj mend tani. Në këmësime kemi shpjeguar më përpara që kemi folur për çakrën e rënjes dhe këtu është lidhur e dashuria, sepse dashuria nuk ne mendojmë që qëndron në zemër. Faktikisht është e lidhur në këtë çakër, sepse këtu kjo çakër është formuar në 7 vitet e para të jetës, por nëse nuk është formuar në mënyrën e duhur, atëherë ka ngelur me mangësi edhe në vitet e ardhshme, që kemi thënë në trajnim në ditën e më parë. Nuk e mbajmë mend datën, mund të shikoni trajnimin e mbashme kur folëm për këtë pjesë, por është e lidhur edhe me dashurinë, sepse ne mendojmë që dashuria është në zemër. Realisht dashuria është në çakrën e rënjes. Edhe kemi mungesë dashurie në momentin që ne kemi të bllokuar çakrën e rënjes dhe kemi ato probleme që shfaqen në përditshmërinë tonë pastaj dhe që ne i shikojmë të manifestuar në jetën tonë të përditshme. Kjo Vërtet. është për sa i përket çakrës. Është ngjyra e kuqe dhe nëse do ta Elementi shohim është toka. po elementi është toka, që do të thotë që ne nëse duam ta përmirësojmë këtë gjë, është shkojmë sa më shkumë në natyrë dhe të ecim zbatur, që e kemi thënë edhe tek ajo më parashme, por gjithashtu të veshim edhe gjërat kuqe, sepse rezantimi që jep ngjyra e kuqe për trupin dhe për energjin, nivelin energjetik është shumë e lartë dhe ka të bëj, për shembull, gjaku ka ngjyrën e kuqe që na mban jetë dhe është shumë e lidhur dhe me rezantimin e energjisë tonë të brendshme. Shumë njerëz në momentin që veshin të kuqe rezantojnë ndryshe, duke ndryshe, janë më tërheqës. Pra, ka shumë rëndësi nëse ne duam të balancojmë këtë pikë, përveç se të punojmë me pra groundin ose tokëzimin që quhet ndryshe, ne duhet që të veshim edhe gjërat kuqe, që të arrim të ndiejmë atë lloj reflektimin që do të ishte nëse ne do ta kishim të plot këtë çakër. Po ashtu edhe të bëjmë ushtrime fizike apo të vallëzojmë në natyrë, Po. edhe të timon më lidh me çakrën edhe me tokën, sepse Po, masi sepse elementi i është kësaj çakrës është toka, atë lidhet domethënë rënja, toka, lidhjen me vetë dhe kuptoni që duhet me fillu nga rënja, me ushëru, me uliru në këtë aspekt. po. Është lidhur ngushtë fikse, është lidhur ngushtë me fizikun. Është fizik. Pra, me trupin fizik. Trupi fizik si ndihet i sigurt? Ndihet i sigurt nëse është lidhur me natyrën 100%. Pra, kur ti punon me lulet ose kur shkon në natyrë ose kjo është pra fiziku prek fiziken që është toka. Është lidhur me kur trupi është i sigurt, automatikisht trupi është i çlir, është i relaksuar, pra nuk ka muskuj të tendosur, nuk ka presion. Automatikisht e kemi këtë, krijohet nga kjo gjë. Pikërisht kur jemi në këtë pikë, atëherë ne do të fillojmë me pikat e tjera që janë më lart, pra që konsiderohen çakrat e tjera. Kjo Ashtu. është pika e parë. Po, do shta me thonë që edhe për çakrën rënë,
për sigurinë, sa i përket sigurisë, është me do të thonë që ta shesh pse dikush po thotë doni mund jetë sigurt, ju mund jetë sigurt gjithkohon. Gjeni vendin e ju ku ju jeni sigurt edhe bëni një listë me çfarë gjëra ju bëjnë juve mund jetë sigurt edhe ndjekni ato gjëra që ju mas një mundi sigurt edhe trupi fillon më ushqiru, mos më pas brenga, mos më pas angthe, stres, sepse ajo mblidhet mas më ndenjë stomak. Edhe ta shkëna me shkullu qakra, dy të edhe kuptoni se që ka ndodhë. Kur ju non stop rini do më thonë stres. Kaj ju Stresi. bënë do më thonë gjandrave të adrenalinës, gjandrave tjera, që ka i bënë stomakut, zorve, gjithë trupin do më thonë. Edhe kur të bëni këtë për sigurinë edhe filloni do më thonë më kujdes për vetën, mi liru emocionet, që shi nuk kemi spjegu në trajnimet të më pashme, atër filloni do më thonë me liru qakrën rënë. Gjithashtu për qakrën rënë ju një bojnë edhe ushqimet me njyrë të kuqe ose ushqimet të tokës. Për shembull si patatja, fasulja, repa e kuqe, në përgjithësi janë këto ushqime që ndihmojnë me balancu qakrën rënë. Edhe si tha Ina, mundeni me vesh rroba me ngjyrë të kuqe apo me dekoru dhomën me ngjyrë të kuqe, që me ju ndihmu domethënë mu lidh sa më shumë me qakrën rënë. Prandaj domethënë është qakra e dytë, e cila gjendet 2-3 gishta poshtë kërthizës, Më është fal pak qakra. Anita, të shtoj diçka? Për Po. vajzat që po bëjnë pyetje, sepse nuk mund të shkojmë dot në pyetje në këtë moment. Që ose doni të bëni pyetje që kërkoni përgjigje, ju lutem shkoni te kjo pyetja dhe shkruajni atje pyetje dhe në fund ne do shkojmë tek pyetja dhe do ta hapim ato dhe të lexojmë atë. Sepse nuk mund të shkojmë, nuk mund të fokusohemi në të njëjtën kohë në pyetjet që bëni në koment dhe të flasim. Është si mund ta them, shpërqendrim për vëmendjen tonë. Kështu që vetëm që ta dini nëse doni pyetje që duhen kthier përgjigje, ju lutem shkoni tek pyetja. Po. Po, mund të vazhdosh tani da. Okej, okay, tash vazhdojmë do të thonë në qakrën e dytë, e cila quhet qakra sakrale dhe gjendet dy gishta poshtë kërthizës, edhe ka ngjyrën e portokallë dhe elementi i saj është uji. Do të thonë këtu lidhen gjitha emocionet, qysh kemi tregu edhe në herave tjera, në trajnime tjera, këtu lidhen gjitha emocionet. Edhe lidhet do të thonë gjeshmëria jonë, sa mujna me u lidh me emocionet tona, sa jemi të sigurt mu lidh me emocionet tona. Qëre tash, qakra rënë është siguria. Nëse ti nuk njësh e sigurt, ti nuk mundesh mu lidh me emocionet e tua, sepse nuk njësh e sigurt në trupin tënd më pasuar. Kështu që për këtë arsye është e rëndësishme me punu prej fillimit, qysh dohet, prej qakrës rënë, sepse lidhen këto me njëra tjetër. Si të fillon mu ushliru, dhe më thonë mu liru, mu balancu qakra rënë, atër energia fillon të qakra e dytë, me shku edhe të fillon edhe të qakra tjera. Sëpse nëse një qakrë është e blokume, kemi pas edhe tjera blokume. Nuk është që njënën e kitë hapër tjetërën, nuk e ki. Fakt, gjitha mande kemi pas jashtë balancit. E, të qakra e dytë, dhe më thonë, që ato organe që gjindën të qakra e dytë, të qakra sakrale, lidhen dhe më thonë me qatë qakrë. Nëse keni probleme me, për shambull, me zorën, me mitrën, me vezoret, me çka do qoftë, që ajo gjendet te çakra sakrale. Edhe dini domethënë që keni të bëjnë me këtë çakrën sakrale që duheni me punu. Te çakra sakrale lidhet domethënë kënaqësia, gëzimi, pasionet e tua, kreativiteti, krijimtaria, gjitha marrëdhëniet me të tjerët, domethënë çto e dina a do të punu me çakrën sakrale nëse marrëdhëniet me të tjerët nuk i kemi të shëndetshme, janë toksike për shembull. Ose qëndrojmë me një person vetëm për shkak se kemi frikë, nuk njemi të sigurt që prapë lidhemi te çakra rënë. Kështu që këto e dini se qysh duni me punu me veten, me cilën çakër keni nevojë me punu më shumë ti. Edhe pse prapë po themi që duni me fillu nga fillimi, edhe prapë këto lidhen me njëna tjetrën. Si të punon me njëna, i ndihmon edhe tjetrës. Kështu që në këto ka të bëjë domethënë edhe bashkëvarësia. Bashkëvarësia është kur ti nuk je as kufizë shëndetshëm, as nuk e një vetëm, po thjesht i kënaqë tjerë, veç do nevojë sane çka ju pëlqejnë tjerëve, veç ja plotëson nevoja tjerëve, për me mujtë që edhe ty në mënyrë indirekte mu të plotësu nevojat, po për shkak të frikës që e ki që nëse ata po të braktisin apo të refuzojnë, kërkush nuk e ka qefë ato, fëmija ju një mrenëshëm nuk e ka qefë ato, edhe për këtë arsye rrinat bashkëvarësi. Do të me kuptu që jemi njerëz, jemi qenie sociale dhe normal kemi me pas nevojë për njerëz tjerë. Do të me gjithë atë mesin. Mos më konë asë shumë të varën, asë shumë të pavarën. Sepse dhe pavarësia e te për të shtraumë, është përgjigjen të i traumës.
sepse e mësu njët mi bo krejt sa në të vetë edhe thu, jo, kërkosh nuk mundet me ndimu, duna mi bo krejt vetë, se nëse si boj vetë, mes, mandej. Ose më braktisin prap, prapo shprika ndaj braktisjes ose refuzimin. Atëherë, do të me punu edhe me qatë pjesë që më orë, do të me thonë, të akaj mesi, që është anglisht quhet interdependence, mes bashkësisë edhe pavarësisë. Që është okay, kemi nevojë për ndihmë, është okay me kërku ndihmë, po do të them me ja jap krejt fuqinë tash dikujt tjetër edhe ata më na shpëtu neve sepse është e pamundur. Secili do të them prej neve mundemi me shpëtu veten. Sa më shumë lidhemi ashtu me emocionet tona, edhe me ndjeshmërinë tonë, se ndjeshmëria nuk është dobësi, fakto është forsi, edhe me tregu, do të them me shpreh qatë ndjenja tona, që ashtu që shënë, nuk ju bënd të më thonë dopt, ju bënd të fort, sepse jeni të fort. Edhe është okej okay, mi ndi emocionet, mi pranu, se qakre e pare ka ata me pranu, qakre e dyte ka me ndje, të më thonë është okej okay, mi ndje edhe mi shprej emocionet të tua që lidhet edhe me qakren e fyti, sepse më ndje disa qakra lidhen me njona tjetërën, për shamu qakra sakrale lidhet me qakren e fytit. Sepse e krijon që ato që po do me kriju, ma ndaj e shprej që atë krijimin tënë, për mes qakrës sytit. Ta që qysh me balancu qakrën sakrale, është sa ma shumë i ndje emocionet, me pranu vetën që është të qyshe, se kjo blokohet pe turpit edhe fajet. Edhe na e dina si popull kemi shumë turpit edhe faj. Me në bas turpit edhe fajet, jo mundu me nashti me bosa në që ka duen ata. Kështu që kemi shumë atë turpit edhe faj edhe për shkak patriarkalizmit, edhe për shkak sidomos te femra sepse i kanë ul shumë energjinë femërore, atëherë kemi shumë edhe këto trauma, edhe energjitë jetave të kaluara këti kemi te çakra sakrale. Edhe kështu munda mandej duke punu me çakrën sakrale, duke i ndjen emocione, duke shku mas çfarë që na e dojna, tu i ndjek hobit tona, pasionet tona, jo vetëm për shembull të nditen me shku në punë, shpesh si robot edhe me nën telefon. Po bëj diçka që ty të pëlqen, eksploro, edhe nëse s'din çka të pëlqen, eksploro. Ndjeki pasionet e tua, hobit e tua, edhe fillon mu shliru ajo, mu shprej, edhe nëse tjere ju do këtë palidhje, ose je tranu, je qmend, është mirë mi ndjek pasionet e tua. Se në fund fundit apet që ata njerës kanë me tërë, ka me arë me tonë mire ki, mire ke po. Shë që kur zdo të mundal për shkak se qka thoi njerëzit. Po thjesht bënë do me thonë që ato që ty të pëlqen, edhe është okej okay me pas kënaqësi. Edhe seksualiteti lidhet me qakrën sakrale. Veç normal, duni me pas kujdes për shkak se kur kryni marrëdhënia, atëherë krejt energjitë jam merr personi tjetër. Te ti. Kështu që mos harroni ose mu pastru mandej ose me pas punë me njerëz që janë të vetëdijshëm, që janë tu pastru edhe ata. Edhe si ja u merr mandej energji, si ja u merr ADN, energji, trauma, çdo sa ja merr atij personi tjetër. Ama në fakt nuk është mëkat seksi. Edhe ndihmon mu shtiru, edhe me hap edhe çakrën sakrale. Edhe energjia seksuale, sepse energjia seksuale është energji krijuese. Sepse për çashtu po krijon beba. Kështu që është, domethënë, kreativitet edhe ajo krijimtari, energjia seksuale nuk është diçka tjetër që ashtu është kriju, dhe më thonë, universi. Për me balancu qakrën sakrale, mundenim po ashtu me përdor ushqime me ngjyrë të portokallt, apo me pas rroba me ngjyrë të portokallt një vesh, me dekoru me ngjyrë të portokallt, me pi sa ma shumë uje dhe sa ma shumë lëngje, kjo ju ndihmon pasi që lidhet me elementin e ujet, qakra sakrale. është neutralitet ndryshe që quhet. Se po ta vësh ne këtu, domethënë ngjyra portokalli përdoret Harmony Day, për shembull për ditën e harmonisë këtu në Australi. Dhe është neutralitet, pak a shumë, është neutral si uji që është neutral. Uji nuk është as si mund ta them as i fortë edhe as i butë, është neutral. Ti jep atë ndjesinë e neutralitetit dhe gjithmonë duhet të kuptojmë që është krijues dhe ja, në varësi të kësaj, kjo pikë është shumë e rëndësishme sepse pavarësisht se mund të bëhet pjesë, është pak a shumë për femrat, është shumë e rëndësishme sepse është mitra dhe është zona e ndjenjave, krijimtarisë,
Pra ne me mitër krijojmë gjeneratën e re ose brezin e ri, me mitër ne ndjejmë ndjesit tona, nëse nuk do të kishim mitër, nuk do kishim ndjesit emocionale gjatë marrëdhënieve seksuale. Edhe gjithashtu çfarë mund të them për pjesën e shumë e rëndësishme sepse janë të lidhura pra me çakrën e rrënjës, por në të njëjtën kohë është e pavarur. Është e pavarur sepse kjo është totalisht personale, pak a shumë. Në varësi, në qoftë se do flasim, në qoftë se tham për çakrën e rrënjës, janë të gjitha si i kemi marrë nga nëna jonë, pra që në barkun kur kemi qenë në barkun e nënës, ndërsa kjo është ajo që ti ke krijuar, pak a shumë që krijohet dhe akumulohet aty në jetën tënde, emocionet akumulohen në këtë pikë pak a shumë. Të gjitha emocionet sidomos që kanë të bëjnë me ndjesitë tona, me marrëdhëniet që ekzistojnë me neve dhe me personat që ne kemi përveç se marrëdhënie të ngushtë, por kemi edhe marrëdhënie thjesht marrëdhënie shoqërore ose marrëdhënie familjare. Të gjitha akumulohen atje sepse janë energjetikisht. Nuk mund të pretendohet se është diçka fizike, është energjetikisht e akumuluar. Dhe është shumë e rëndësishme kjo dhe mund të shfaqet, nëse ne shikojmë që kemi disbalans, mund të shfaqen shenja të ndryshme. Dhimbje mund të jenë, por gjithashtu edhe që dalin këto si gjëndra të huaja, që dalin në mitër dhe që shkaktojnë probleme të ndryshme shëndetësore. Ajo do të thotë që jemi në disbalancë energjetike. Dhe mund të na thuash në një metodë se si ta balancojmë ose si të përdoret pak a shumë që njerëz që na dëgjojnë ta përdorin si balancuese, përveç se të veshim rroba, është një, edhe të shikojmë, domethënë, të fokusohemi veshim ose të ham ushqim që është portokalli, që mund të jetë është kungulli i verë, që quhet drishe, që është ose portokalli, se është portokalli, pavarësisht se është i verë, por portokallet, që është shumë e rëndësishme që të konsumojmë sa më shumë portokalle, përveç se ka Patatet e vitaminë C, ëmbla. ka patatet e ëmbla që janë të kuqe, ne i themi të kuqe, por nejse nuk ka rëndësi është portokalle dhe ajo si ngjyrë. Pra të gjitha frutat kanë një ngjyrë të caktuar për njerëz tyje të caktuar. Nuk e kanë kot ngjyrën, sidomos frutat. Frutat janë shëruese për vetin e tyre dhe gjithmonë konsiderohen si pastruese, sepse përqindja dhe përbërja më e lartë e frutës është ujë. Përveç se ka ngjyrën, ka ujë dhe konsiderohet si pastruese për ato zona energjetike që ne kur i konsumojmë, shkon pikërisht në ato zonat energjetike. Do më Një thonë, ndonjë formë tjetër po, Eneida tash si e thonë edhe një formë tjetër, po vetëm që tash më kujtu disa gjona, kështu që Po. Karrota po thot Elida. Karrota është një, po. brengat, për shembull, stresit, gjithmonë kritruan në stomak, do më thonë, tek zorë tona, kështu që për shkak që kemi probleme me zorët ose me tretjen ka të bëjë domethënë emocionet negative si stresi dhe brengat, nëse non stop na tërmuim, për shembull jemi në stres, edhe kur na vijnë mandej menstruacionet, atëherë kemi më pas dhimbje për shkak se kemi qenë në stres ton kohën edhe gjendrat e adrenalinës lodhen, po edhe quhet s'po kujtohet tash emri i hormonit që kur jenë stres që fillon me u shumë më masnej edhe me prodhu Kolesterol, jo, kolesteroli me i këtë gjatë, është në kërkësish gjatë. po s'pëm kujtuat që tash sakt Oh. po, okej, okay, këta për kuptojnë që apë do Nuk në thonë ka që rëndësi. nëse do në me Po. dit qysh të shfaqet fizikisht ose do me thonë edhe nëse mundohësh po kortizol, falim dirit. Edhe nëse Ah. mundohësh, do me thonë me ngrën shëndetshëm, me shku në gjem, edhe nëse nuk të largohet stomaku, do më thonë, është një shtres që po donë, që ki nevoj akoma me liru, edhe lidhet edhe me qakrën rëndë, për shkak se sa do që mundohësh me liru edhe prap nuk liron, e ki prap i qakrës rëndë. Nëse ti nuk njesh e sigur, prap ki me pas atë barkun e frymë, edhe nëse hasi duhet, apo pin ujë shumë, apo qëfar do qoftë ushqime, hana, apo qëfar lirime banë, prap ki me pas atë fryrën e barkut, për shkak se do shme punu prap me qakrën rëndë. Po e vrenë këtë fryrën e barkut edhe nëse ki stres. Sa ma shumë brenga ki, qa që ma shumë ki me pas barkun e ma. Nëse dani me kuptu, ka ana emocionale që shfunksionon, sepse qakra sakrale lidhet me emocionet, e për me liru qakrën sakrale, du një vindje emocionet,
duni me pranu emocionet mas pare, të mirat edhe të këqia, edhe mi ndje emocionet. Mas shumë të qështu e lironi, qakrën sakrale, edhe të shku mas qasana që ti e donë, jo se qka duen tjerë. Edhe të qitë kufit shëndetshëm. Sa ma shumë kufit shëndetshëm që ti, edhe qakrën rëni, edhe qakrën sakrale e ndimoni. Për shumë me thonë jo, kur ju doni me thonë jo, me thonë po, kur ju doni me thonë po, po mos mungut me thonë me njerë po, ose jo, ose nëse dikush ju folë në mënyrë të gabume, apo që juve ju pengon, duni me folë për vizën. Jo me shujt, edhe me leju, në energji të anë me ty dikush ashtu. Po me mbrojt energji në ju. Shumë e vërtet. Kjo është një pik tjetër, dhe tani mund të shkojmë edhe te në çakra tjetër, në ida që është po. Solar plexus, që quhet ndryshe? Po, është çakra e pleksusit diellor, edhe gjendet në mes stomakut ose në stomakun e sipër. Tek rtiza. Tek rtiza fiks, pak a shumë, pak më lart. Pak më lart. Dhe ka jo zonë. Po na në Kosovë thonë na luksi. Edhe aty gjendet. Po. Në pleksusi diellor. Pleksusi diellor e ka ngjyrën e verdhë. Edhe elementi i saj është zjarri. Sepse kjo çakër ka të bëjë domethënë për një me shku mas qasaj në që te dan, edhe mi marë vendimet mënyrën e duhur. Vendimet që i bën jo dëm vetës, po në benefit dë vetës tane. Kjo është domethënë çakra pleksusi diellor, është motivimi, inspirimi, fuqia jote personale, personaliteti yt. Aty domethënë e ki gjithë atë energjitë të çakra e pleksusi dhe djelor. Kjo edhe kjo blokot për i fajit edhe turpit, si qakra sakrale. Edhe për këtë ashtu e do të me punu me që ato edhe këta me liru. Po ashtu edhe kjo ka të bëj me vetë besimin, me vetë vlerësimin, si e vlerëson ti vetën, si e pranon vetën, si qarë vetë besimi kia, ki vetë besimin e ollët, apo punon për me bo një vetë besimat gjarë, për shka këta rritjeve. Për shembull, nëse do me rrit vetë besimin, atëherë qitë qëllimet vogla që mund është më mbri, edhe në këtë mënyrë, fillon të vetë besimi e të më rritë, s'ki nevoj me qitë qëllime që në te për të mëdhaja dhe ma ndej mu dëshpëru edhe mu shgënyu. Kjo dhe më thonë ka të bëj veç me veprime tua. Qëfar do loj veprime që ti ban, i merë prej qakrës pleksu si djelot. Po thjesht do është me kuptu qëto veprime a bëjbon për ty, për të mirën tënde, apo në dëmë dvetës tënde. Edhe do më thonë lidhet me qakrën e zemrës, sepse vendimet që i merë do të më të ardhë prej zemrës, jo prej egos, po prej zemrës. Po, edhe është një gjë në diçka, kur marrëdhënia ndërmjet vendimeve që marrim, ndërmjet egos dhe zemrës ose shpirti që quhet ndryshe, ose intuitës, atëherë kur marrëdhënia egoa ndodhe dhe aty për një arsye të caktuar, për shkak se ne nuk kemi të Zotit që ta mbrojmë vetë veten tonë, atëherë krijohet një, është krijuar, jo krijohet, sepse është krijuar, një gjë mbrojtëse që quhet ego. Pra ka, është pak a shumë si një mburoj që të mbroj shpirtin. Dhe kjo mburoj nuk është aty se nuk na do, nuk është aty se ne, domethënë, ne duhet ta vrasim egon edhe të jetojmë pa egon, nuk mund të jetojmë dot pa egon sepse jetojmë në tokë dhe kur jetojmë në tokë, ne duhet të egoa duhet bëhet shoqja jon. Pra, ne duhet i provojmë, prandaj them unë gjithmonë që e kam thënë në lajmet e mbashme, ne duhet i provojmë egos ton që ne jemi të Zotit ta mbrojmë veten tonë. Kur ne nuk kemi të Zotën të mbrojmë veten tonë, atëherë ekziston egoa. Prandaj nëse shikosh gjeneratën e vjetër ose old generation, që quhet ndryshe në anglisht, gjenerata e vjetër e ka një ego shumë të lartë. Pse? Sepse kanë jetuar, për shembull, po të shikosh gra që kanë ekzistuar përpara që plakat ose gjyshet 90 vjeçë që kanë qenë përpara kanë qenë shumë të ashpra, kanë qenë shumë të rrepta, kanë qenë shumë pse? Sepse kanë qenë në luftën e dytë botërore. Kanë qenë pjesë e luftës së dytë botërore dhe të ekzistoje në atë, duhet të kishe një ego shumë të fuqishme, shumë të lartë që të mbroshe, që të mbijetoje. Për shkak të gjitha traumave, ato kanë krijuar atë egon që është mbroja mbrojtëse e shpirtit të tyre. Por gjithashtu tani me kalimin e kohës, nëse ne nuk e mbrojmë vetë, po flasim për gjeneratën tonë në këtë moment që jemi live në këtë momente. Nëse ne
Për shembull, themi që unë dua të bëj një kurs të anglishteja, të mësoj anglishten sepse dua të, në qoftë se nuk e di mirë anglishten. Okej. E ke thënë do filloj nesër, thua. Kur e thua do filloj nesër. Dhe vjen dita e nesme, ti nuk e mban fjalën që do fillosh nesër. Atëherë, çfarë do ndodh? Zëri i egos do rritet akoma më shumë. Pse? Ti mund ma kesh thënë mua, Eneida, ma ke thënë mua që do filloj nesër. Por realisht ja ke thënë edhe vetes tënde, sepse ti e gjithë qelizat e tua të dëgjojnë kur ti flet. Pra në këtë moment gjithë trupi im më dëgjon kur flas. Dhe kur unë kem mbaj fjalën për veten time, kjo do të thotë që egua do forcohet akoma dhe më shumë. Pra do rritet, do rritet, do rritet, derisa ti t'ia provosh që ta mbash fjalën. Kur e fillon të mbash fjalën që atë do të thonë do shkoj këtë, do bëj këtë, atëherë egua do ulet zëri i egos. Dhe do shikoj që ti je zonja që ta mbrosh vetë veten tënde. Kështu ndodh edhe me këtë pikë. Kjo është shumë një pikë e rëndësishme dhe thuhet që pjesa e solar plexus që quhet ndryshe plexusi i diellor dhe një formë është shumë e mirë është që të kemi një balans ndërmjet zemrës edhe egos me vendimet që marrim çdo ditë. Kaq është. Sepse për të flasin për këtë pjesën e egos edhe të intuitës është shumë, është një temë shumë e gjerë dhe nuk mbarojmë asnjëherë, por domethënë duhet ta mbajmë në balancë. 50 me 50% është pak a shumë që të jemi në një kufin të shëndetshëm. Është e vështirë ta masi, por është e domosdoshme që kur ne japim fjalën vetes tonë, ne ta mbajmë për veten tonë, jo për Eneidën, jo për Inën, jo për dikë tjetër të jashtëm. Pra, duhet ta mbani fjalën për veten tuaj kur ju vendosni të bëni diçka. Ashtu si unë mbaj fjalën për veten time, ashtu si Eneida mbaj fjalën për veten e vet, kur ajo dëshiron të bëjë diçka. Dhe një balans shumë kjo krijon, domethënë, quhet ndryshe raporti i hijes dhe i dritës që kemi në trupin tonë. Pra duhet të jetë në balans. Për ta karikuar këtë qendër energjetike, forma më e mirë është dielli. Prandaj quhet dielli pleksusi ose nuk e di si ta përkthej në shqip pleksusi, nuk e di. Çakra diellore, vetëm kështu mund të thotë. Po, po domethënë, po edhe çakra nuk është shqip, por është puna, domethënë nuk e di si ta përkthesh, domethënë pleksusi është pak a shumë ka formën e diellit, që është në qendrën e trupit tuaj, në qendrën tonë. Dhe prandaj quhet që dritën e ne marrim nga dielli, pra energjinë e marrim nga dielli. Për ta mbajtur në balancë këtë energji, ne duhet të jemi në balancë energjetike ndërmjet hijes dhe dritës, ndërmjet egos dhe shpirtit ose intuitës. Dhe kjo krijohet pra që të punosh me këtë çakër është të shkosh në diell sa më shumë, të krijosh mundësi vetes tënde që minimumi për shembull të jesh në konstante 15 minuta në ditë. Thjesht të marrësh diell, thjesht të rish në natyrë. Nuk ke nevojë që të shtrihesh tani të rish lakurish, pra me rroba banjo që të marrësh diellin tek ajo. Pra ti je mirë. Nuk ke nevojë që të drejtohesh, pra të shtrihesh në bare dhe të drejtohesh nga dielli. Ti je mirë vetvetiu kur je në diell, karikohet automatikisht kjo zonë. Dhe kur ne nuk e kemi në balancë këtë gjë për shkak sepse ne nuk kemi mjaftueshëm diell, por në çdo zonë, në çdo vend ka diell direkt dhe indirekt. Për shembull, ka shumë vende në botë që nuk kanë diell direkt, por sërish dielli është mbi re. Thjesht ne nuk arrim ta shikojmë. Nuk është në atë përqindje që duhet të ishte, por sërish është diell. Pra, thjesht të rish jashtë. 15 minuta krijon atë balancën energjetike. Mund të thuash edhe një mëntel tjetër e Neida, në qëse ti je në djeni. Një mënyrë tjetër që është me balancu qakrën diellore është me marë fuqin të vetja. Sepse ne shumë herë e japim fuqin tonë të tjerë, për shembull tërkohen me ndonë se si po e bëjmë dika mundi, si mos të them kësë dikush tjetër mund të prekat, apo të ndijet keq, apo zbën me bo kësë, si përsa e personit tjetër ndijet keq, në fakt, nuk, ose zbën me qitë kufi, përshka kësa e personit tjetër mundet me marë over zemës, apo nuk ndijet mirë, në fakt, ti po e ja fuqin tënde, energjin tënde për e dërgën të gjitha ta persona. Dush me marë fuqin tënde të vetja. Edhe me thona që ti ki nevoj me thonë, ose me qiqat kufi, ose me thonë jo, ose s'moj me dojt, nëse prekët ai personi tjetër, jo në emocionet e atina, ti dush më marrë veç me emocionet tua, ndjenja tua, jo, ti nuk i përgjëtësi për emocionet dhe ndjenja të dikuj tjetër. Ata
kanë përgjegjësi për ndjenjat edhe emocionet e tyre. Për shembull, Ina ka përgjegjësi për emocionet e veta. Unë kam përgjegjësi për emocionet e mia, por jo për Inës, as Ina për të mia. Domethënë, si ndihemi ne, është për shkak se po ndihemi ne çashtu, edhe është brenda neve. Ai personi tjetër mundet me na lëndue gjithë është normale, po prap është na që po ndihemi ashtu. Nëse dikush na thot neve jo, edhe ne ndihemi të lënduar, atëherë është ajo pjesë e jonja që kur ka qenë fëmijë ka përjetuar të njëjtën gjë. Edhe për këtë arsye jemi po ndihemi ashtu, edhe dojmë me shku mbrapa për me mujt me liru që mos mundi sepse është okay Ina më na thon jo, nuk mund sot me të ndihmu për shembull. Ose nuk mund ta bëjmë live sot. E jo për shembull me marr negativisht me ego, sepse fëmia jonë i mbrashëm është nëse i thot dikush jo e marr që okay s'po mdon ose po mbraktis ose po më refuzon, an fakt nuk është ashtu. Thjesht duhet më kshyre edhe çfarë historie po ja thu vetes, edhe me marr fuqinë te vetja jote. Jo me ja çu energjinë te gjithë ata persona. Edhe është një mënyrë shumë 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 e mirë me balancu çakrën diellore dhe me marr fuqinë te vetja. Se çysh do një person që sillet, domethënë është po sillet për shkak se çysh po njihet ai mrena për vete. S'ka të bëj kurrë gjë me ty. Asçka do të shoh dikush nuk ka të bëj kurrë gjë me ty. Do të më kuptou me trup, me mendje, me shpirt, me gjitha që me emocione, që çka do dikush tjetër që bën dhe sillet, thot, është domethënë për shkak të vetes vet. S'ka të bëj kurrë gjë me vlerën tonë si person. Sepse dhe perfekcionizmi për shembull gjendet edhe te çakra sakrale edhe te pleksusi diellor. Ne e marrim për shembull nëse unë kam krejt pas që ose krejt veç ose nëse unë kam një punë shumë të mirë që i bëj vetëm 1000 euro ose e bëj një familje, që atëherë unë kam vlerë të madhe, se nëse nuk i bëj asnjëun prej këtyre nuk kam vlerë, por nuk është e vërtetë. Ti ke vlerë vetëm pse ekziston. Sepse energjia jote i vjen kësaj bote. Pa ty shkon ndryshe toka. Kështu që i duhesh kësaj tokës, i duhesh kësaj bote. Edhe i ndihmon me këtë energji edhe nëse ti s'e ke më bu. Kështu që dine që keni vlerë të madhe, edhe nëse nuk keni arrit që ato që po doni me arrit, edhe pse keni me arrit, po thjesht duheni me dash veten edhe me vlerësu veten që aty ku je. Edhe me pranu. Se që shtu mund është mandej me arrit edhe me shku dikun tjetër. Si thot, më duke se thot një vajzë, nuk arrita shikoj. Është një soj sikur, nuk më kaloi. Është një soj sikur në një grup njerëzish, dikush që flet në gjuhë të huaj, të na shojë neve, nuk na ndikon sepse nuk e kuptojmë gjuhën, kështu që ndjenjat i shkaktojmë ne vet. Ndjenjat i shkaktojmë vet në varësi të kuptimit që i japim çdo fjalë. Pra, për mua një fjalë mund të quhet e keqe, por në idenë është e mirë ajo fjalë për shembull. Dhe në varësi të kuptimit që japim çdo fjalë, kjo ndikon drejt për drejt e gjendjen time emocionale, që nuk është e vërtet asgjë. Për shembull, nëse dikush tjetër më shan mua në gjuhë arabishte, për shembull, arabisht ose çfarë do të gjuhë tjetër që nuk e di, atëherë automatikisht unë do qesh, sepse nuk e di se pse flet. Nëse do më thotë nëse më thotë në shqip, atëherë unë do ta marr personale. Prandaj thuhet që ne kemi sërish vlerë, pavarësisht se çfarë do lloj gjëje që mund të më thotë në ide për mua, për shembull, ose dikush tjetër që s'më njeh fare, për shembull, ose dikush tjetër që mund të më ketë takuar për një kafe dhe ka që, domethënë nuk më ka takuar më, atëherë është thjesht një përshtypje personale dhe nuk ka të bëjë fare me mua. Por nëse unë e marr personale, atëherë kjo do të thotë në varësi të kuptimit që jap çdo fjalë që atë person na thon. Sepse nëse unë ai thot për shembull ose ajo thot, kjo është e mirë, edhe unë jam e lumtur, edhe kjo është një ndikim. Jo ndikimi vetëm të gjërat e këqija, po edhe të gjërat e mira gjithashtu. Vlera nuk shtohet, as nuk paksohet nga fjalët që të thon të tjerët. Çfarë thot fillim? Admir, u futet tani fillove prap me këto. Çfarë thot Admir? Admir thot çakra ime nuk ka emocion. Për shembull, kur e lë të takojë me një zonjush, emocionet më fillojnë pasi mbarojnë një takim. Po, tani Admir, tani fillove të bësh nga këto pyetjet e filozofit. Çfarë thot edhi prap personazhi po Mirela? Po Admir, ose ndoshta nuk e lejon veten me ndjesë sepse nuk nihesh i sigurt edhe mas takimit nihesh i sigurt se u kri takimi. Po edhe po shumë
Mënyra pse ti nuk i ndjen, për shembull, ama është e pamundur që mos më ndjen, thjesht nuk e lejojnë vetën më ndjen, ngurcohen. Ose ndoshta admiri ka shumë ndjenja dhe nuk e lejon që të, do të thonë nuk i lejon këto ndjenja, ti mban për vete. Kjo është mund të jetë një arsye, se pjesa më e madhe e meshkujve ashtu bëjnë. Kam frikë, jo se jeni frikacak, admir, se doja ta thoja këtë. Jeni frikacak meshkujt, se nuk i shfaqni ndjenjat. Keni frikë se do t'ua marrin për dobësinë nëse do t'i shprehni ndjenjat. Ashtu. Tjetër, çfarë mund të vazhdim te pjesa tjetër e Neda? Po, do më thonë, kjo ishte për qakën e pleksusit si diellor, po për shembull, secili emocion që po e shprehim, do më thonë, po lidhet me secilin qakër, do më thonë, me organet që gjendet tek qaja qakër. Për shembull, te qakra e pleksusit diellor gjendet, do më thonë, mëlçia, veshkët, stomaku. Tash për shembull, në mëlçi ruhet nervoza, zemrimi shumë. Edhe sa më shumë të pastron mëlçin, për shembull edhe bën detox në ushqime, po të njëjtën ku e liron nervozën, çaq më mirë funksionon mëlçia dhe fillon më liru çaj emocion prej çati organe. Do të thonë organe kanë emocione ndryshme që ruhen. Kështu që kur të pastroni trupin me këto që ka pju japim, pastrohet, do të thonë bëni detox trupi tuaj fizik, emocional, mendor, do të thonë lidhen me njëra tjetrën. Kështu që bani shënime edhe praktikoni këto se janë shumë të lëshme. Tash dalim tek qakra tjetër. Çaka e Është zemrës. qakra e zemrës, po. Qakra e zemrës gjendet në mes të gjoksit, e ka ngjyrën e gjelbërt edhe elementi i saj është ajri. Tash qakra e zemrës po dihet më, ka të bëjë me dashurinë. Dashurinë pa kushte edhe dashurinë ndaj vetës, ndaj çdo që janë gjallë. Nëse nuk mujna me dashur një persona, po një qenie tjetër në kosh, nuk e kena zemrën e hapur. Shumë është e thjeshtë. Nuk e kemi zemrën e hapur. Edhe është okej okay me pas frikë për në kafshën, sepse ose na kanë frikë së kur kemi qenë vegjel, ose kemi pas eksperienca të këqia me tonë na jetë kalume, po prapë dhe me thonë, do të me liru ato. Nuk do të me lonë mrena. Mas shumë të blokohet qakra e zemrës prej piklimit, prej mërzis, nëse shumë rrim në mërzi dhe nuk e lirojmë atë mërzin, po thjesht e mbajmë mranda, sepse i mësuan atë emocion, atë ndjenjë, atë energji. Kështu që do të më punu me liru mërzin, me liru piklimin. Zemra është urlidhse mes botës fizike dhe botës shpirtërore. Edhe kur e kena zemrën e balancuar dhe të hapur, atëherë e ndjejmë lidhjen e fizikës, e tokës, që do të thonë edhe këto është okay me kon, po edhe që diçka tjetër ekziston, edhe është ekziston shpirti jon, ekziston bota shpirtërore dhe na ndihmon, domethënë, mu lidh me botën shpirtërore, me veten tonë të lartë, me udhëzuese shpirtërore e tjerë. Domethënë, për me liruar emocionet, unë thash vetë duhet me i ndje emocionet, mos mi shtyp mrena, po mi ndje mi lon me shku. Qakra e zemrës ka të bëj me marrë dhe me jap mënyrë barabartë. Për shembull, shumica i kanë Balans. thu vish me jap, me jap, me jap, me jap. Po nuk bën vish me jap, me jap, me jap. Do të më thonë edhe me marrë, se është balans, është jenë e njënë, është ersira, drita, qysh e kemi spjegu. Kështu që do të me ditë me jap edhe do të me ditë edhe me pranu. Po shumica njerëzve kanë edhe zemrën e mbyllur edhe nuk guxojnë me pranu. Kanë frikë me pranu. Edhe ma shumë e që japin. Tani thonë, pëse s'pon janë kur gjo? Pa je e hapur me pranu. Do të me kuptu edhe këto. Se nuk kemi Po. mësu me pranu, nuk kemi mësu me na dhënë komplimenta. Tash për një, kur dikush ta jep një kompliment, që është ndihesh? A ndihesh që uf, me ndru temën një herë, po e pranon komplimentin. E Nëse pranon një sen ma të komplimentin ose vogël, thua që për shembull ose thua çfarë komplimentin, interesi ka? kur të, Falem Nita, më po. falë, qëfar këtu, thuja. Jo, po thoja që në qoftë se na thot dikush i komplimentet, do të ne themi për shembull çfarë interesi ka. Kjo është një gjë që është një, më thënë, nuk e pranon komplimentin. Pra thua, çfarë interesi ka? Pse po sillet kaq mirë me mua në këtë moment? E kërkon diçka nga unë ose kërkon një nder ose kërkon një, gjithashtu ne nxjerrim justifikime të ndryshme. Dhe është e lidhur pikërisht me këtë çakër, pa ta shumë. Si e shikon diçka që dikush jashtë e bën në një moment caktuar, mund të jetë natyra e atij personit. Por ti e merr nga që si e mësuar me ato lloj gjëra, ti e merr sikur ka interes për ty, ose ka dëshiron diçka nga ty, ose Ashtu. dëshiron një
favor ose do të korruptoj. Pra, çfarë do lloj gjëje që shkon në mendjen tënde? Po. Po, do më thonë se nuk mundesh me pranu një sand vogël si komplimenti, atëherë asanet e mëdha nuk mundesh me pranu. As bollokun që ndoshta universi po do me ta dërgu, s'mundesh me pranu. Kështu që do të me punu nat me marrë dhe me jetë, se ndoshta ke pas eksperienca të këqia në të kaluarën, edhe për këtë arsye çakra e zemrës ka të bëj me nëjë sa ma shumë momenti prezent, edhe me lonë të kalumën me shku, sepse mos me qenë asë angst për tardhme, po thjesht mu mundu me ndje zemrën, me nëjë sa ma shumë në zemrë, me i marrë veprimet me zemrë, e sa ma shumë e bën këtë, do më thonë zemrën e kima të hapur. E qysh mi bu këta edhe jo prej egos për shemull, është që çdo ditë dush me praktiku me najtë në trup edhe me praktiku meditimin. Qëfar do dhe meditimi që ti e ndjen, ose duke vazhdu, të pikturu, ose duke meditu me sy mbyllur, duke marrë frym, qysh do që ti e ndjen, po thjesht dush me praktiku që ta, për me mujtë, do më thonë, me arritë, sepse praktika e bënd vetëm. Ti ishtë në të tashme, baka shumë. Nuk do të thot meditim të ullësht, meditosh, konkret që të siguru për orë të thëra, nuk do të thot ajo, vetëm ajo meditim. Meditim do të thot që të jesh në prezent në të tashme, tani, në këto momente. Për shembull, unë në Ida në këto momente jemi në të tashme, 100%, se jemi totalisht të përfshirë në këtë gjë që po flasim, dhe po flasim nuk po mendojmë tani unë diçka tjetër dhe po flas diçka tjetër. Pra po flas diçka që ta shpres sa më qartë që ti jetë mundur që secili ta kuptoj. Kjo është ti jesh në të tashmen. Ti jemi në të tashmen do të thot kur lajm enat, kur lajm shpin, pastron shpin. Pra ti jesh totalisht aty, të ndjesh aromën e asaj që mënyrën se si e lan pjatën, aromën e detergjentit që përdor për të lar pjatën, ngjyrën, shkumën, pra ti jesh totalisht atje. Edhe shërben si relaksuese, sepse shumë njerëz thonë që nuk kam kohë të bëj meditim. Atë kjo është një formë se si të bëni meditim. Ose kur pastroni shpinë, kur pastroni shpinë është një formë tjetër, ose kur vendos një rrobat për të larë rrobat, sepse gjithë i bëjmë këto gjëra. Nuk është se na i bën dikush tjetër këto gjëra, pra të gjithë i bëjmë dhe prandaj është një gjë shumë e mirë që ne ta praktikojmë, po të ishim mindful ose të vetëdijshëm për këto gjëra, që të mësonim të donim çdo gjë që bënim, jo ta bënim diçka dhe ta urrenim, por ta donim, ta dashuronim atë gjë dhe të ndihemi mirë, atëherë ne do bënim meditim të gjithë kohës. Nuk do kishim nevojë për të ulur e të medituar me si mbyllur me një pozicion të caktuar se si është thënë që duhet medituar. Dhe ajo është gjë shumë e mirë, nuk jam kundër asaj, por që njerëzit që janë, sidomos njerëzit që janë shumë të përfshirë në jetë dhe janë shumë nuk kanë kohë të marrin frymë, si thonë. Atëherë, ata njerëz kanë më shumë nevojë të bëjnë këto gjëra në mënyrë të vetëdijshme, mindful, që quhet ndryshe, të jenë të vetëdijshëm. Dhe kur e bëni këto gjëra të vogla, të fillosh me gjëra të vogla, atëherë ti do kuptosh që pas ke pas nevojë për këto gjëra dhe se ke ditur asnjëherë. Po gjithashtu nëse mundesh mund të bësh edhe meditim në formën tradicionale, si thuhet që është një formë e mirë dhe ajo nuk them që është e gabuar, por do me thonë meditim është pra njerëzi që nuk kanë kohë. Meditim është me qenë prezent me krejt shqisa tua, me gjitha shqisa tua. Po. Që me ndjej, me pa, me ndëgju, me prek, me shiu, gjithat, me nuhat. Që kjo është po. Me qenë prezent, momentin prezent. Po. Edhe me di gjithë qka që ka pëndodhë rrës ambientit ku ti je. Edhe kjo do me thonë vetë të gëzon asë një, s'ki nevoj me përdor asë të gëzimin, po kjo të teknika ndryshme, po kjo automatikisht ka me të gëzu. Ne duhet të dimë edhe diçka. Zemra krijohet është organi i parë i trupit që krijohet në barkun e nënës. Kur vjen në jetë, e pari organ që krijohet është pikërisht zemra. Dhe ka një rëndësi dhe pesh shumë të madhe. Ka një rëndësi dhe pesh shumë të madhe sepse është organi fillestar. Pasi ne jemi vezore dhe spermatozoid, krijohet embrioni, atëherë vendoset zemra. Pra organi i parë që krijohet është pikërisht zemra. Dhe duhet kuptojmë që rëndësin e zemrës si organ është një nga organet që ne konsiderojmë shërfesë të tonë që është organ. Po është organ, por në të një të kohë ka një magji ose një fuqi që krijon gjithë jetën tonë. Pra, aty është zëri i intuitës dhe nuk është thjesht një organ që si organet e tjera, ka një vlerë të rëndësishme. Pse? Sepse në varësi të frymarrjes, ne vim në jetë
dhe zemra fillon të arrijë të funksionojë në atë formën që ne të jemi të independent, pra të pavarur totalisht, dhe të krijojmë, të fillojmë të jemi qenie me vete. Por gjithashtu me frymëzimin, atëherë është momenti që zemra nuk funksionon më, pra largohemi nga jeta dhe konsiderohet si organi ose motori kryesor, që pa të cilin ne nuk mund të jetojmë dot. Prandaj nuk është thjesht një organ, që shpeshherë një vajzë më ka thënë që është thjesht një organ. Nuk është thjesht një organ sepse ka një vlerë të jashtëzakonshme. Dhe në momenti që ne nuk e dëgjojmë më, sepse kur jemi fëmijë ne e dëgjojmë çdo moment zërin e zemrës. Çdo moment, po ta vëni re, po ta kujtoni veten tuaj, të kaloni mbrapa në kohë, shikojeni se keni bërë gjithmonë atë që keni dashur. Të tjerët mund të kenë thënë jo 100 herë. Sërish ju e keni bërë. Edhe mund të jetë e keqe ajo, nuk duhet bërë, por sërish e keni bërë. Pse? Sepse keni dëgjuar zërin e zemrës. Në atë moment, ju është dashur ai mësim. I mirë, i keq, nuk ka rëndësi sa i mirë, i keq. Dhe pikërisht kjo të ka të bëjë me zërin e zemrës. Që në momentin që rritemi, ne nuk e dëgjojmë më, sepse kemi krijuar atë e mirë e keqe, e mirë e keqe. Dhe mundohemi ta mbajmë zemrën tonë të, si ta themi, të sigurt. Kur mundohemi që ta mbajmë zemrën e sigurt, atëherë ne nuk riskojmë më. Dhe zëri i zemrës largohet nga ngadalë. Po jo se largohet totalisht, është sërish aty, por ulet volumi dhe fillon ne dëgjojmë më shumë egon, që do ta bëj këtë se është e mirë, do ta bëj edhe këtë tjetrën se është e mirë, dua ta bëj edhe këtë se është e mirë. Pra ne nuk do zgjedhim më të keqen, do zgjedhim vetëm gjërat e mira. Pse? Sepse duke zgjedhur gjërat e mira, ne bëjmë të lumtur egon. Por kur zgjedhim gjërat që na rrisin vërtet, atëherë që zemra duhet të përjetojë në një moment të caktuar, atëherë kjo është një mësim për shpirtin ton, është një rritje. Ne duhet të kalojmë në disa gjëra që të rritemi. Në qoftë se ne nuk kalojmë në disa gjëra që mund të kemi përjetuar dhe pjesa më e madhe jetojnë akoma në të kaluarën, se thon pse e bëra atë gjë, pse e bëra atë vendim, pse e mora këtë gjë, pse, pra, duke i gjykuar veten, atëherë jetojmë në të kaluarën dhe kjo është një gjë që u a them edhe në këtë live, por edhe gjithmonë do mundohem ta theksoj që është shumë e rëndësishme që ato përjetime që keni përjetuar, i keni përjetuar sepse keni pas nevojë të rriteni. Unë shikoj djalin tim që kur mbushi moshën 4 vjeç e gjysmë, që kaloi në një fazë tjetër, sepse fëmia është i vogël, është si bebë, pak a shumë deri në një formë caktuar, pastaj vjen rritet bëhet pak më i madh, pastaj kur kalon në moshën 4 vjeç e gjysmë 5, atëherë duhet të rritet. Dhe fillon bën gjëra që nuk i ka bërë më përpara. Pse? Sepse ka nevojë të marrë mësime. Dhe sado që unë mund t'i thoja nuk duhet ta bësh këtë gjë, sado që unë të përpiqesh, ai do t'i bënte sërish. Ashtu edhe neve, ne duhet i bëjmë shumë gjëra që të rritemi, sepse pa i bërë ato gjëra nuk mund të rritemi energjetikisht, po themi. Kur edhe kur rritemi që jemi të rritur në moshë, por po themi që energjetikisht ne bëjmë ato gabime në mosha të caktuara sepse duhet të rritemi. Dhe zëri i zemrës na thotë që duhem bër në atë moment, pavarësisht se kur kalon koha, egoa të gjykon. Por ajo është thjesht një ego. Kur e ke bër në momentin e caktuar, atëherë zemra e ka pasur nevojë për atë mësim. Ka pasur nevojë për atë mësim. Sa do i rënd ai mësim mund të ketë qenë. Sa do i rënd. Sa do mbrapa në kohë, ne shpeshherë pjesa më e madhe e njerëzve qëndron. Sa do mbrapa në kohë. Kështu që dëgjoj zemrën dhe fillo vazhdo të jetosh se edhe të rritesh energjetikisht. Nuk ka më gabime në atë kuptim gabim që në nivelin egoik. Ai është thjesht një gabim egoik. Nësa për shpirtin është vetëm mësime, sepse ne tek e fundit, në fund të fundit kur të largohemi nga kjo jetë, do të jemi energji, nuk vje, shpirti do të rritet dhe trupin do të lëmë edhe do të kalojmë në një nivel tjetër, pra do të jemi rritur. Prandaj kemi ardhur, sepse shkolla është mësim, nuk është thjesht haj se po jetojmë këtu, po dalim më të mirët edhe kaq, miru pafshim. Se kur vdesim, sado i mirë i keq të jesh, sërish do vdesësh. Kjo është ideja. Okay. Do më thonë, për me balancu qafrën e zemrës, duhet jemi sa ma shumë najtë zemra edhe me ndje emocione që i kemi të këzemra, si mërzin, piklimin, lëndime, trathin, që ka do qovë që kemi përjetu, për me mujtë me shliru zemrën edhe më shkrit, Po. se organet që jënë të qakra e zemrës jënë
durt, mushkrit, zemra, shpina e sipër me shpatullat. Do të thon kudo që ki dhimbje aty, dihet që ki punë me qafën e zemrës. Edhe si këto tjerat mundesh me përdorë ushqime në ngjyrë gjelbër që i ndihmojnë qafën e zemrës. Po sa më e mirë është me fillu me këtë vëmendje ka vetja, me fillu me pranu vetën, me dashë vetën, e jo në stop me kritiku vetën, apo me e gjyku, me lëna anash për shkak tjerëve, me ndryshu me forcë, nuk bën. Kështu që thjesht mu kujdes për vetën që ashtu që ishe kujdes për një person tjetër, apo për një fëmijën tënd për shembull. Njëjtor, se kështu kujdesesh edhe për fëmijën e mbrëmshëm. Kjo dhe më thonë është për çakrën e zemrës. Edhe se, kur fillon më shëru më ndej, falja vjen vetë. Unë është me falë më ndej në fundë. Sepse badi ava, unë e thonë falë, ina thotë me falë dikon, apo dikush tjetër thotë me falë dikon, nuk më është me falë pa u shëru. Nëse ti e falë dikon pa u shëru, nuk është falja. Të prapë e kim rana që të zëndimin. Prapë e kim rana... është tjeshtë e falje të falë, co? Nuk do nimi po sajnë veç që dikush po thotë ose veç keni ledzu diqka online. Ose dikush tjetër ka mujtë me bo jo. Se se le ka rukëtimin e vetë. Dhe gjoje trupin, ki me lirun kohën e duhur. Gjdo sen ka marrën kohën e duhur. Thjesht do të në pasat vullnetin edhe dëshiren me punu me vetën. Edhe me punu në këtë rukëtim. Sepse kjo është proces. Nuk është që së djekështu njësër ki mu që krejt ndryshe e shërume. Edhe u krejt. Jo, se për më kryt tani s'kishe pas nevoj me nejnë tokë ma, i kishe mësu mësimet, kishe shku. Okay, atëherë, kjo është për sa i vërtet, po, vazhdo me pikën tjetër? Po, kjo është çakra e zemrës, pas taj është çakra e fytit, që gjendet, të më thonë, të klaringu, të këfyti, edhe ka ngjyrën e kaltërt, nërsa elementi është tingulli. Çakra e fytit lidhet me qakrën sakrale që shtarë, sepse që ato krijimtari që i bojnë ana, do të mi shpre në një, po do të më kone dhe vetja jonë autentike. Nësë mundemi me qenë vetja jonë 100% kur tjertë nga paragjukojnë, edhe nëse kemi frikë nga paragjukimet. Atëherë, ose nëse nuk e shprejmë vetën që ashtu qysh në avinë mendimet, ose qysh në djeme, atëherë kjo ka me fillu me pas blokim, apo me qenë jashtë balancës, qakra e fytit. Kjo ndiko dhe më thonë prej gënjeshtrave, prej mendimeve negative, prej dyshimeve, sa ma shumë të dyshon për veti, sa ma shumë rrinqat energji dyshimit, mendimeve negative, nuk e shprej vetën, nuk je vjetja jove, jote e vërtet. Atër ti keme pas dhe më thonë probleme që akrën e fytit. Sa ma shumë dhe më thonë, janë isë me punu me vetën, qështë thash prej qakrës rënjë, qështë e tha me inën, që në fillim, edhe me ndje emocionet e juve, edhe me liru gjdo emocion negativ, edhe me shpre vetën, edhe nëse keni frik, atër keni me fillu me ndryshu automatikisht energjin, edhe me qenë vetja ju, edhe me ndryshu krit realitetin. Sepse, ne krijom realitetin tonë. Kjo dhe më thonë, ka të bëj me qakrën e fytit. Për me balancu qakrën e fytit, do një me pishu muj, edhe me këndu, me bërtit. Kjo, këto ju ndihmojnë me balancu mas shumë të qakrën e fytit. Edhe këndimi është shumë një mjet i mirë për me balancu qakrën e fytit. Mundin ju me përdore edhe nëse zdeni. Ska rëndësi, si e ke zërin. Fillo këndo, fillo shprehu, mos hezito. Edhe nëse thu gjona gabim, nuk është fundi botës. Se mësojnë apri tyne, nuk dështon, nuk është kur gjohë. Thjesht thuje, sepse është edhe frika ndaj gabimeve që nuk lënë pastaj me dalë prej zonës komfortit. Po më ndejt brenda dhe më friku se çka mundet me ndodhë, çka nëse dikush tani mundet me të braktis apo me të refuzu sepse ti ke bo një gabim. Dikush që donë, që ta donë shpirtin fakt, pa ma parasysha bënd të gabime, prap ka me najt me ty, prap ka me dasht. Njerëzit e gabum, dhe me thonë, që nuk jam për njëve, ata kanë, qka do që ti me bo, ata prap kanë me shku. Njerëzit që jam për ty, ata gjithë mund kanë me qëndru. Kështu që për që ata dorës me pranu vetën, edhe me dasht vetën që ashtu që shi.
sepse në qartë mënyrë mundesh pastaj me dash dikon tjetër. Nëse ti se don vetën nuk mundesh me dash dikon tjetër. Sepse ato aspekte që ti nuk i don te vetja, i shet te tjetër kush tani edhe paragjykon tjetër kën. Nuk është dashuri ajo. E jemi ardhë, domethënë me liru, këto me mësu edhe për me prua dashurinë pa kushte. Në tokë. Shumë e vërtet, edhe pjesa e çakrës që është e fytit, ka ngjyrën blu, që është shumë e rëndësishme ta theksojmë, dhe në qoftë se duam ta balancojmë është pikërisht kjo, në qoftë se duam që të bëhemi komunikues më të mirë, të rrisim aftësinë tonë që të shprehim gjërat ashtu siç duam ne. Dhe të kuptojmë që ne kemi një forcë shumë të madhe në momentin që përdorim zërin tonë, sepse pjesa më e madhe e njerëzve nuk e përdorin zërin e tyre sepse kanë frikë nga realiteti, mënyra se si janë rritur. Pjesa më e madhe e njerëzve janë rritur me idenë që ne duhet të mos flasim fare që të quhemi të mirë. Ne duhet mos flasim fare që të na respektojnë ose të na trajtojnë mirë. Prandaj duhet që të kuptoni diçka. Kur keni një zë të caktuar, zëri nuk është vetëm kot, pavarësisht se është mjeti i fundit i komunikimit, sepse ne komunikojmë me elemente të tjera, por për nivelin energjetik ka shumë rëndësi zëri. Zëri është një tingull që ne rezonojmë me njerëz të caktuar. Prandaj, kur për shembull kur flasim për gjëra të ndryshme dhe për mënyra të ndryshme se për shembull, shumë njerëz mund të rezonojnë me Eneidën. Shumë njerëz rezonojnë me mua. Pra, kanë grupe njerëzish rezonojnë në varësi të zërit, frekuencës dhe tingujve të zërit krijojnë një vibrim të caktuar dhe energjetik. Dhe ky vibrim është përfshin një pjesë të popullsisë që janë pjesë e asaj atij vibrimi. Dhe mënyra se si unë ju shërbej atyre njerëzve që janë pjesë të njëjtës pak a shumë tingull se si unë e kam në zërin tim, nuk mund të shërbej dot unë atyre që ju shërben Eneida. Prandaj thuhet shpeshherë që nuk duhet të krahasohemi me njëri tjetrin dhe nuk duhet të konkurrojmë me njëri tjetrin, sepse atë gjë që ofron Eneida nuk mund ta afroj unë, dhe atë gjë që ofroj unë nuk mund ta afroj Eneida. Dhe me radhë, edhe në jetën e përditshme, nuk ka rëndësi shumë vetëm për këtë që po flasim në këtë momente. Dhe në jetën e përditshme, atë gjë prandaj ne nuk duhet jemi në konkurrencë, sepse është pikërisht ky tingull energjetik që na bashkon dhe që rezonojmë dhe që mund të ndihmojmë njëri tjetrin nëse ne e përdorim dhe dim ta përdorim. Nëse duam të balancojmë, është formë mirë që ne të shprehemi, nëse kemi vështirësi në të shprehemi sa të mundemi dhe të veshim ngjyra blu, pra është një formë shumë e mirë që të arrim që në përditshmërim, sidomos kur kemi prezantime në shkollë ose në punë ose çfarë do lloj situate që mund të jeni që keni prezantim që ju duhet të paraqisni një projekt të caktuar, është shumë gjë e mirë që të veshni gjërën e blu sepse vërtet ju ndihmon dhe ju ndikon që ju të shpreheni më qartë. Mm-hmm. Nuk e di se si ndodh, por ndodh. Unë e kam përdorur vetë dhe më ka ndodhur dhe më ka dhënë shumë pavarësisht se pjesa e komunikimit nuk është më problem për mua, por ka qenë dikur dhe kam punuar me komunikimin, nuk është se më zhduruar. Prandaj duhet të dini që nuk ka asgjë të pamundur. Prandaj e them këtë gjë gjithmonë, sepse shpesh e njerëzit tani për shembull ju më shikoni në këtë moment që unë komunikoj dhe e kam nuk kam problem fare të komunikoj. Edhe 1000 vetë aty jam para, për shembull, dhe në publik, jo vetëm në live, por edhe në publik nuk e kam problem. Por edhe unë dikur e kam pasur problem. E mbaj mend që kam pasur problem që më dridhej zëri, mos kuqeshin faqet, bëhesha flakë kuqe. Nëse pyesni shokët e klasës dhe shoqet e klasës në gjimnaz, unë bëhesha flakë kuqe, domethënë kur dilja që të prezantoja diçka. Ose gjithashtu edhe universiteti, e mbaj mend shumë mirë që përdorja fjalën ë, domethënë një dyje dhe duhet ta bëja atë fjalën ë. Por unë nga dal, unë punova që të arri këtu ku jam sot dhe mos ta kem më problem këta. Pra, komunikimi për mua është një form se si unë transmitoj qenjen time, idetë mia, në formën që unë dua. Pra ndaj duhet që të kuptojmë diçka. Në qovë se ne duham të arrim në një nivel tjetër, ne duhet të punojmë me këtë çakër në përditshmërinë tonë. Jo duke fokusuar 100% te çakra, sepse nuk mund ta arrish në atë formë, se logjika nuk mund ta shërojë dot energjinë, nuk mund ta, pra truri nuk mund ta shërojë dot. Por çdo ditë bëj diçka
që ti të rritesh në këtë pikë, që ti të kalosh në një nivel tjetër dhe të kuptosh që je aty dhe je duke punuar dhe do arish të bësh gjëra që ti do në kohën e duhur dhe në vendin e duhur. Kjo është për çakrën e fytit. Sepse nuk çfarë mund të themi diçka tjetër në ide, nëse ke diçka tjetër. Njerëzit kanë ndonjëherë keq kuptojnë se mendojnë që kur flasim për komunikim, është mendojnë që veç duhet me folë më shpreh. Po jo, se janë domethënë mënyrat e komunikimit, aftësitë e komunikimit, nuk ka të bëjë vetëm po. E shprehurit, është edhe e dëgjimet. Nëse ti mundesh me ndëgju një person kur të folë me ty, apo kur me ndëgju pa ndërprej, me mos me folë tërkohën, për shkakun për me ndëgju edhe të vërtetën, edhe me thënë të vërtetën, mande edhe gjuha e trupit si është, kështu që e den që atëherë që e ki qakrën e fytit të balancume. Po nëse ti nuk mundesh me ndëgju të vërtetën, nuk mundesh me ndëgju një person kur të flet, pa marrë parasysh po. A din mu shprej me komuniku, prap nuk je në balans, prap nuk e ki qakrën e fytit në balans. Duhesh me pas edhe durimin edhe përshqisën e dëgjimit, dhe më thonë se kjo lidhet me qakrën e fytit. Që është thashtë, po. Si cila të organet që gjinët dhe që qaj e qakrë, i ka dhe më thonë ajo qakrë. Shë që, kur ti mund është me thonë të vërtetën, më shprej si duhet, po të njëtën kohë dhe më në të gju, si duhet, atëherë e ki qakrën e fytit në balans. Shumë e vërtetë, sepse është shumë e rëndësishme edhe me dëgjimin. Se në përgjithësi ne flasim, por nuk dëgjojmë. Kjo është një gjë që duhet të, do të thonë, kur nuk dëgjojmë, atëherë nuk jemi në balanc. Pra duhet të jemi në balanc në këto pika, duhet të dëgjojmë, të flasim. Të dëgjojmë, të flasim. Po. Atëherë mujna me vazhdu edhe kalëm në pikën tjetër. Dy çakra tjera. Është që pastaj është çakra 6 dhe është çakra sytë të tretë, gjendet pak më lart dhe më thonë se me zvejtullave. Edhe kjo është qakra që kanë qërë kritë në hopë. pa punu me tjera. Kejtë mrapsht. Dhe më thonë, qakra syrit të tretë ka të bëj për ndryshe që të shqisa 6, për shkak se është qakra e 6, me rrodhë. Edhe ka të bëj me perspektivën, me perceptimet e kri qakrave tjera. Pa. Sa ma shumë, dhe më thonë, më balanco me qakrat të tjera, që është ma shumë në hopë syrit të tretë, edhe jemi ma me ndje hopër. Edhe në zhvillohet sa ma shumë intuita. Edhe më ndej mundemi me pa për te botës fizike gjëra si që janë edhe si që duhet. Se për mbryshe, kjo blokohet për shkak të iluzioneve. Ti me ndonë që ndoshta që ajo është intuita, po në fakt nuk është që ajo intuita, po për shkak se je një iluzionë, je në ego, je me gjitha këto blokimet më rana vetës, me emocionet që nuk i ndjenë për shambull, që nuk i pranën, që me ndonë që veç një mënyrë caktume është mënyra tjera nuk i merë për bazë heq. Në më thonë, qakën e spirit e ki në balansë kur ti pranën mi ndëgju gjithë tjertë, edhe nëse spajtoash, po të pakten i dëgjën. Edhe je me ndje hapur me ndëgju, se me shqisën. A përshë si qështë lidhën qakrat, me qakën e fytit, në më thonë i dëgjën, edhe perceptimet e tjerve, perspektivat e tjerve. Edhe nëse ti zonë me qenë, do më thonë 100% me rezonu me të, është okej. Okay. Thjesht e kupton dhe me thonë që mundësh, se cilë ka perspektivat e veta, eksperiencat e veta, rrugtimin e vetë, që që pëse mos me qenë të hapër me mësu prej gjithve. Kjo është me pa syrin e tretë, dhe me thonë të hapër. Tani për me pa ato që shkanë qef njerëzit, me pa për te botës fizike, se qka ka energjit për shambull, aurat e këto, edhe ato mundësh një pa. Edhe syrin e tretë e kemi të hapër. Thjesht do të më balancum me qakrat e poshtme. Edhe si të balancosh me qakrat poshtme, kjo pjesa në altë hapët vetë, s'ki nevoj kur gjë me bëllë, për këtë pjesa në, për syrin e tretë si domas, për me punu me syrin e tretë. Kjo është, dhe më thonë, për qakra syrin e tretë, e ka në gjyrën indigo edhe nuk ka element. Qakra syrin e tretë edhe e kurorës nuk ka element. Edhe këto balancohen mas shumë të të agjeru. Kur të agjeron, mas shumë të balancohen, dhe më thonë, qakra syrin e tretë edhe qakra e kurorës. Kjo është. Po, sepse 5 çakrat e para janë të lidhura me çakrat e me senset, me shisa që quhen ndryshe, shisa të dëgjuarit, të shijuarit, të shikuarit, të prekurit, ë, e sa tham, shiju, shijim, dëgjim, shi, prekje, nuhatje
Dhe tjetër, Karlova, e thashtë e përmenda më herët, Prek. nëjse i bra lëmshën. Po, pra, është prekje, nuhatje, shikim, dëgjim, edhe një tjetër më nga e lida një prapë. Prekje, nuhatje, shikim, dëgjim, nëjse, nuk më vjen tani, Shijem. dhe më thënë, janë pesë, shijim, po. Pra, janë pesë shisat që janë të lidura me qakrat, me pesë qakrat. Lësa, që të Fakt, jetojmë shpëtimi një është jetë, lehtë edhe me syrin e tretë. edhe me syrin e tretë, por nuk është e shikim me shikimin e syve, është shikim komplet ndryshe, është me tërë ndjesin tonë, sepse prandaj ne duhet i mbyllim si që të arrim të shikojmë në kuptimin e vërtet të shikimit që thuhet ndryshe. Por për të mbijetuar, ne na duhen këto 5 shisa, pra 5 sense, për të mbijetuar, ndërsa për të lulëzuar, ne na duhet kjo pjesë, pra lulja e ballit, që të jetë e hapur dhe çakra që është e kurorës, që quhet ndryshe çakra e lartë. Dhe pa këto të dyja, pra pa shisat e gjashta, sepse të syri i tretë dhe çakra e kurorës janë të lidhura në janë të përfshira në shisën e gjashtë. Ne nuk harim, nuk do ndihemi asnjëherë të plot, nuk do ndihemi asnjëherë mjaftueshëm. Dhe nuk do ndihemi asnjëherë të lumtur mjaftueshëm. Pse? Sepse nuk mund ne të pretendojmë që të lulëzojmë kur jemi duke mbijetuar. Të mbijetosh do të thotë thjesht të rritesh si pemë, pra të hidhet para aty, të dalësh, pra të qeli. Në kuptimin e plot, ne duhet të rritemi si pemë dhe të arrim në atë lloj maturie që të jemi gati që të qelim lulet, për shembull. Por prandaj duhet ka një kohë të caktuar dhe them gjithmonë që pavarësisht se ne gjithmonë ankohemi se nga përjetime, nga këto gjëra trauma që kemi marrë, nga çdo gjë që kemi marrë në jetën tonë. Por unë jam i sigurt që secila nga ato na bën ne që ne të kuptojmë vlerën tonë të vërtetë. Nuk është aty që të na bëj viktimë, është aty që ne të kuptojmë vlerën tonë, thesaret tona janë vërtet ndodhen në veten tonë dhe nas, tek askush tjetër. Pra, është gjithmonë nëse e mbani mend atë shampo mbi ju, kur e kam parë për herë të parë, pavarësisht se nuk e di anglishtën, kur kam qenë shumë e vogël, mund të kenë qenë klasë 6, dhe gjithmonë më fiksoj mbi ju, domethënë ji vetvetja pak a shumë mbi ju dhe ne duhet të bëhemi dikush tjetër që të kthehemi dhe të bëhemi vetvetja. Nuk mundet që një person nga momenti që ka lindur deri që të jetë totalisht vetvetja, në kuptimin e plot totalisht, duhet të vuajmë, është njësoj si Jezu Krishti për shembull që u va, domethënë që u bë, u kryqëzua, që të shkonte në një nivel tjetër. Pak a shumë që të arrinte në një nivel tjetër koshien, pra të rilinte pak a shumë. Edhe ne duhet kalojmë në ato vështirësi, në ato probleme që të rilindim dhe të kalojmë në një nivel tjetër energjetik edhe jetësor gjithashtu. Edhe mund të flasim ke di këto pyetje? Deshta me thonë edhe për qakrën e kurorës edhe syrit të tretë, dhe me thonë është kur ti e ndjen që je lidh me gjithë njerëzit e tjerë, edhe me çdo qenie tjetër. Është normale dhe zemra, po fakt edhe kjo ju të bën me pa, tamam me ndjesi, edhe me qakrën e kurorës që ti domethënë je hyjnore, je lidh me universin, sepse për shembull ateistat nuk e kanë qakrën e kurorës të hapur, edhe nuk e ndjejnë atë lidhje me universin. Edhe çakra e kurorës edhe syri i tretë ka të bëjë kur ti domethënë ndjen që atë hyjnorën që ti je një shpirt edhe ka më shumë për ti botës fizike, edhe e din që je lidh me gjithë çanin e tjera gjalla, qoftë kafsh, bim, njerëz, gjitha domethënë, jo vetëm me njerëzit. Apo veç me veten, sepse dikush e ndjen veç edhe ndarjen. Domethënë nuk jemi të ndarje, jemi të lidhur me njëri tjetrin, jemi një. Ne tash mundemi mi pa pyetjet. Nuk ishte parfumi, ishte shampo, BU. BU në qofse mba një mëndë. Nuk ishte parfumi. Intuita dhe me thonë ka të bëjnë me qakrën e syri tretë. Po ka të bëjnë, po prap lidhët me zemrën, me stomakon, sepse ndjena dhe të stomakon dhe zemrën. Dhe me thonë është e lidhër. Është syri tretë që është e truri
intuita tjetër është te zemra, edhe është te zort, për ndryshe gut, i thonë anglisht. Gut, heart edhe brain, janë domethënë tre pikat intuitive. Po, në vërtetë është. Ok. A pi Se lezëm që vitë ta se video ime. Video ime duket të turbullt. Më shikon qartë i e nejta? Po, e troubled. Po, duke i pse? Nuk e di asë. Ska problem. Ok, nëse keni pyetje, mund dhe një me bëte kjo pik pyetje këto, që me mujtë ma letë mi lezëm. Se nuk mund të shkojmë do të mbrapa. Qka nuk e kuptu Oh, Eda për çakrën e jam fytit? Që ke pyetë? Ka pyet dikush, kisha një pyetje për ju. Kur kam diçka emocionuese, më enjten duart. A pyet din çfarë do të them? You can oi, enjten. Në që kuptim sepse Çfarë? entja e duarve nuk të ndodhë në momentin që ke emocione apo me herët. Më thë një ditë më përpara, pra ke një ditën, për shembu, nesër Dhe që kam përthot që i një ndodh pres. aty për aty, kur ka diçka emocionuese, dhe më thonë, kur e ndjen një emocion, i ajnë të nduart, dhe duart ka të bëjnë me qakrën e zemës, kështu që këtë ato emocione që të vinë, vesh dosh me hymë rana në trupë dhe më ndje, për me liru. Interesante. Se mba edhe më ndë, dhe një shoqe ime që kishte e jenë të ishtë nduar gjithmonë, por kjo mund të jetë edhe një, mund të kesh edhe një përveçse emocionale, sepse ka shumë e lidur me emocionet, mund të ketë edhe diçka tjetër, duhet të bësh analizat që të shikosh të mamë, se mund të ketë diçka tjetër komplet emocionale, po të jep efekt në gjak, edhe gjaku të qonë atë pak a shumë. Ose më shumë gjak se sa duhet, ose me munges gjaku në dorë edhe t'jepet entjen e duarve. Duhet bërsh analizat dhe kuptosh qartë. Dikush ka pyetur, domethënë kur kemi dhimbje mesi, kemi probleme me çakrën rënë. Ke probleme domethënë me çakrën rënë, po edhe te mesi që i bën edhe te çakra diellore. Me të dyja. Po. A ka ndikim edhe ngjyra tjera si pas qakrave, sepse unë vishem zi. Nëse vishë është tërkohën zi, mështë është koha me ndryshu pak. Ka ndikim, e bardha është e mirë për çakrat, e zeza është, nuk, dhe më thënë, e bardha është pak fiksa që duhet që të, sepse ngarkon shpirtin. Ngjyra që ne veshim, ndikojnë në nivelin tonë energjetik. Dhe ngjyra e zezë, pra ne thonë që zia sjell zi, për shembull, edhe në jetën tonë. Ngjyra e zezë nuk është një ngjyrë që çon në i ngarkon çakrat, nuk i lehtëson. Prandaj e bardha vlerësohet si ngjyra që i lehtëson dhe nuk jep asnjë lloj ngjyrimi në çakrat tona. I lejon të çakrat të jenë ashtu siç duhet të jenë. Andaj në qëse, ne i se ka shumë njerëz që kanë qefë të zezë, nuk mund të sugjerojt asë gjë, por është zgjedhje personale. Unë nuk ndihem e sigurt kur eci, s'kam siguri më hum balanci gjatë ecjes dhe qëndrimit. Ka shumë veta që, shiko, kjo e pjesa e sigurisë ka të bëjë me çfarë ndodhën 2 vitet e më thënë nga 2020 deri në 2021 kemi qenë në 2 vite që nuk kemi qenë në siguri. Më thënë, është janë vitet me pasigurinë më të lartë që ka ekzistuar në njëherë në botë. Për shkak të koronavirus që ka dhënë një pak a shumë presion të lartë në nivelin tonë mendor dhe në çdo gjë, pra në qeveri çdo gjë ka ndryshuar. Çdo gjë, punët kanë ndryshuar, jetesa kanë ndryshuar, lëvizja kanë ndryshuar, automatikisht shumë njerëz janë, unë mund të them me bindje plot që janë të ndjeshëm nga kjo energji kolektive dhe janë ndikuar drejt për drejt edhe në balancën, pra në balancën e tyre, në të ethurin e tyre.
Por duhet kuptosh në varësi se si kalon ditë, sepse ne nuk mund të flasim dot, për shembull tani në live për një rast personal, se janë shumë faktorë që ndikojnë. Nuk mund të themi ne që kjo funksionon. Ajo që mund të them është, në qoftë se ti shikon shumë lajme, në qoftë se ti je fokusuar gjatë gjithë kohës, gjesh probleme, në qoftë se ti gjatë gjithë kohës je duke kërkuar, lexuar gazeta, lajme të këqija që po ndodhin në këto momente, patjetër që do ndihesh ashtu. Sepse ti je duke konsumuar, ose në qoftë se në Instagram për shembull, je duke parë lajme çfarë po ndodh në Ukrainë dhe në Rusi, sa vdesin në ditë, çfarë po ndodh në këto momente, atëherë po ta them me bindje plot, patjetër që do ndihesh ashtu. Sepse ti je konsumuar energji me frekuencë të ulët dhe ajo do të çojë në disbalancë dhe do të çojë sikur ti nuk mundesh as të ecësh, që nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtet fare, është thjesht një imazh që krijohet që ti je jashtë kontrollit edhe për lëvizjen tënde. Është në nivelin psikologjik. Prandaj duhet që ti dal ngadalë se nuk e di fare se si je në këtë moment, as unë as Eneida nuk e di se çfarë je duke përjetuar fiks. Por kjo është ka një ndikim të drejtë për drejtë, sepse ajo që ne kemi sigurinë më të lartë është pikërisht te ecurit. E kemi mësuar që ku kemi që një vjeç, dhe kemi shumë siguri që ne mund të ecim. Kur kalon në atë pikë që ti je gati të humbasësh balancën dhe ekuilibrin tënd, që të konsiderosh veten që nuk di të ecësh, atëherë je në një pikë që duhet të punosh me faktorët e jashtëm. Çfarë mund të kontrollosh, duhet të ndjekësh. Jo çfarë nuk mund të kontrollosh. Kjo është ideja. Dhe dal nga dal të largosh nga lajmet e këqija, nga këto gjëra dhe punosh me veten tënde. Nuk di çfarë tjetër përgjigje sepse është shumë personale, nuk mund të. Po, dhe s'kemi shumë informata, që kanë kur ka fillu me Po. ndje pasiguri, ose ka ndodhë diçka ku ka Po. qenë e vogël edhe më ndaj tash ju ka shfaqë. Por diçka që dunim edhe për jo që po pëtë ne a balancon qakrat vesh me meditim, këtë rajnjeme kemi organizun që të njërë që ju mu balancon krejt njëra, nuk mund është mi balancu qakrat vesh me meditim, po më vjen keqë. Dunim me vepru, dunim me praktiku, nuk është vesh meditimi që kryim punë. Duhet se kanë mjë shfaq emocione reaguese mas nej. Emocione që prekni edhe ato duhet mu marrë me to mas nej. Shqo që shikonin gjitha trajnimet nga fillimi të YouTube i Inës edhe ato gjitho trajnim që e kemi spjegu. Edhe teknika që ju kemi japë me punu. Dhe më thonë, jonë aty që më ju ndihmu juve në tërsi. Për se cilin. Ndash për qakra, për fjunë e mbranshëm, për trupën fizik, emocional, mendor, për gjitha dhe më thonë. Për Po. energjin tuaj, kështu që ato lidhen me njëra tjetrën, sepse vetëm me meditu nuk keni me arrit ato lirimin, që shpo mendoni. Për këtë arsye, e trajnimi është u zgjatë 8 herë, kështu që shikoni Po trajnimet, them do edhe një rast tjetër në ide, më fal, edhe dua ta shoj edhe diçka në këtë pikë që e theksove ti. Është edhe për shembull tani është bërë pak trendi edhe kjo pjesa e meditimit, por nuk është po. vetëm meditimi. Pse? Sepse në qoftë se shkon, meditimi është orientuar shumë, jemi bërë pak a shumë në atë, ose meditim ose ska, do të thënë shërim tjetër. Por realisht, ka shumë elemente. Në qoftë se kam lexuar një libër për guru që do të thënë fliste për jetesën e për këta që quhen ndryshe persona që punojnë gjatë gjithkohës me veten e tyre dhe janë totalisht të flijuar, pak a shumë që quhen ndryshe, janë kanë dhënë veten tek pra të qenë guru. Dhe tani në jetën tonë ne nuk mund të jemi dot në atë një nivel. Pse? Sepse ne kemi një jetë që duhet jetuar. Dhe jeta dhe ata, për shembull, në momentin që nuk meditojnë, mënyrën kur han ushqim, mënyra se si han ushqim, mënyra se si e përtipin ushqimin, çfarë ngjyra që shikojnë gjatë ushqimit. Pra, punojnë në çdo moment, nuk është se janë vetëm me meditim dhe kaq. Kjo është ideja që ju të punoni me gjëra që keni mundësi, edhe gjëra për shembull të bësh palestër, të ecësh në natyrë, në momentin që je duke bërë një detyrë të caktuar, të fokusohesh totalisht tek ajo detyrë. Të gjitha këto do të ndikojnë që ju të krijoni atë figurën tuaj të plot. Por janë gjëra të vogla, nuk është vetëm meditimi, janë shumë gjëra të tjera që ndikojnë në secilën element dhe në secilën çakër gjithashtu. Çakrat janë të lidhura sepse çakra është trupi, është lëvizja.
Dhe meditimi mund të jetë, sidomos meditimi që ulesh dhe mediton, është pasiv, nuk është aktiv. Pra, trupi do aktivitet, trupi do lëvizje. Energjia që vjen në trupin tonë çdo ditë, nëse nuk lëviz, atëherë do jesh do na çoj jashtë balance. Duhet lëvizje, duhet aktivitet, duhet veprim. Edhe për të pasur sukses në shumë gjëra, nuk mund ta bëj meditimi suksesin. Në që se nuk bëhet veprime, është njësoj si një këngëtar që mund të ketë një zë madhështor, por në që se nuk e praktikon zërin çdo ditë, në që se nuk bën ushtrime, në që se nuk publikon këngë, në që se nuk bën reklam të këngës, atëherë nuk mund të bëhet asnjëri i famshëm. Asnjë nuk mund të ketë sukses. Ashtu shikojeni çdo gjë, edhe ju jetën tuaj. Shikojeni në këtë formë. Nuk do të thotë që të jemi pasiv dhe un kam bërë meditim se un jam sa s'kam arritur atë pikë. Nuk funksionon ashtu, funksionon aktiv me pasiv në balancë. Aktiv pasiv në balancë. Jo thjesht të jemi pasiv dhe të pretendojmë që do arrijmë aktivitetin dhe suksesin që ne duam. Mos harroni keni dy i kemi dy energjitë brenda neve, mashkullorën edhe femrorën. Mashkullorja don me në qetësi, edhe me meditu kështu, me sy mbyllur edhe mu ula po shtri, ndërsa femrorja don me vallëzu, don me lëviz, don me kriju, që ashtu mediton ajo. Kështu që dyja të mundemi përdor, cilën ta ndjeni në çat moment me përdor, përdoreni. Do të thonë veç pse ne i dapo mediton ose i na po mediton ujë, do shëdhë ti çështë. Do shme do gjë trupin, për këtë ju thojna, do gjojnë i trupin, edhe maca janë për ju thotë, do gjojnë i trupin edhe mërë qëto. Tire për e mirë. Maca i di shumë mirë këto gjëra, për flasim. I di më mirë nga të gjithë ne. Edhe një gjithë tjetër që duhet të flasim, është qakra tjetër në idak, që është qakra e kurorës. Po, qakra e kurorës është kjo që e thamë që lidhe dhe më thomë në hinorën. Edhe gjindet këtu tek për mbi kokë. Edhe më shumë ti balancohet duke agjëru. As çakra e syrit vet mundesh me ngrënë sidomos gjëra të bukura sepse ka qef çakra e syrit tret me gjithë bukurinë, me pa gjithë çka bukur, ndërsa çakra e kurorës balancohet më shumë ti prej agjërimit. S'ke nevojë asgjë më ngrënë. Edhe sa më shumë domethënë ju ndihmon tjerëve, sidomos nëse jeni depresion, nëse s'mundesh është okay, mos e merrni ashtu tash u do na gjatë qysh me ndihmë dikujt. Po do të thonë se gjen atë lidhjen me dikon tjetër edhe të bën më një mirë. Për këtë arsye është një mirë qysh mu balancu çakra e kurorë, do është duke e ndjehat besimin në universin, duke punuar çat besimin, edhe duke ndihmu njerëzve tjerë. Kështu e balancon edhe çakrën e rënjes për shkak se çakra e rënjes e kurorës me të rënjes lidhet, çakra e fytit me çakrën sakrale lidhen, ndërsa çakra e zemrës me çakrën e diellore lidhen. Edhe kështu tani, si të balancon njërën, fillon me balancu edhe tjetërën. Qështë tamë dhe më thonë krejt lidhen me njëna tjetërën. Kështu që kur fillon me punu, këto çakra tjera në fakt fillon mu balancu edhe vetë masë. Automatikisht. Automatikisht. Kullojmë, dhe më thonë, në qëfë se fillon me të rënjës, automatikisht fillon në të njëjtën kohë balancohen edhe çakrat e pjesës, domethënë të tjerat. Një element që balancon në të rënjes fillon automatikisht edhe gjërat e tjera. Por nëse për shembull shkon në diell dhe ndikohet drejt për drejt kjo që është solar plexus ose ndryshe pjesa e kryesore që tam për pjesën e verdh, atëherë ajo ndikon edhe në çakrat e tjera. Janë të lidhura, edhe çakrat e tjera e duan diellin. Edhe çakrat e tjera duan gjirin e verdh. Pra janë të lidhura të gjitha së bashku. Por nëse duam ta bëjmë të thjeshtë, është të fokusohemi te çakra e rënjes sepse është e kuptueshme. Është e drejtë për drejt, e kuptueshme, e qartë për të punuar. Është më prekshme. Përsa çakrat e tjera janë abstrakte. Dhe është pak e vështirë që të shkojmë me trurin tonë, të shkojmë të punojmë me energjinë. Edhe një sen që dërsham me thonë, një smundje, për shumë për smundjet fizike, sepse kudo që e kia të smundjen fizike në qatë organ, lidhet me qatë qokër, dhe mund është mi ndimu mas në qatë i organet duke punu me qatë qokër për me lidhë. Për shumë një smundje, para se mu shfaq fizikisht, ajo shfaqet në energji. Edhe më ndej, sa e thell të jetë ajo, edhe nëse s'punojna me to, ajo fillon mu bu mas në fizike, edhe kriot smundja. Po është diçka që nuk mund është me shëru. Thjesht duhesh me pas qatë vullnet edhe mos me mendu, o, ku tash ka me vdek, o, tash qështu kanë thonë. Jo, mundesh mja dojnë, gjdo sen që ti do me bu
mundesh me ndarë se ti te krijon realitetin ton. Mundesh me punu me veten, edhe me thonë pse e kam qëto. Ok, hajde për këshyri pse e kam qëto, edhe të mirna me qëto, të shkojmë brenda në trup, të qaj organ, të foli me ta, të kanalizoj, të shikoj pse është, edhe fillon ajo mu liru mas nej. Sepse gjitha do më thonë se mundje që janë vetëm emocionet ndrydhura në trupin ton, në tonë. Po, është një vajzë që thot. Ku? Me herët Greta. Lezon këtë komentin? Asi? Nuk e kuptoj mirë. Nur ndjej që pa pritur muskuli zikomatiko i faqes hape. Të me thonë se ku qesh, por në fakt i jam duke bërë diçka tjetër. Të nesëmen ose pas disa orësh, më ndodhë diçka e keqe. Zihem ose diçka e keqe ndodhë. Pra kjo është një, shikoni, është një gjë që trupi jo flet. Trupi jo flet pavarësisht se ne e dëgjojmë apo nuk e dëgjojmë. Më thënë gjdo moment me dhimbjet që është një gjë, me shenjat muskulare, pra kur muskuli lëviz, me ngarkesat emocionale, pra janë të lidhura, ku kemi shpatullat, pjesën këtu që janë të lidhura me tendosjet e shpatullave tona. Kjo do të thotë që ndjem që nuk kemi suport me njerëzit e afërt, ose kemi shenjat ndryshme që shfaqen në vendet ndryshme. Një formë është kjo që thotë Greta, që të regot është me lëvizje muskulare, që në faqe thotë, është një, se ti e di dhe emrin më Greta, si e ke mësuar muskuli zigomatiko, bravo, nuk e kisha dëgjuar nuk në një herë këtë fjallën zikomatikë, por do të thotë që ajo është një muskul që ti të jep, pra, të lajmëron dhe ti e merë lajmin më vonë. Kjo është një gjë shumë e mirë që ti e ke vërre, pra, you have awareness, që e ndryshë, ose ke vedije që ta shikosh atë gjë që më vonë do të diçka. Për shembull, kur ne kemi kruar jetë në faqe, ndodhë që pas më vonë mund të dëgjojmë vdekje. Kjo është një formë gjithashtu se si trupi jon flet me neve. Por, në që se ti e ke këte efekt që të ndodhë, atëherë ti nuk duhet të ndihesh keq për atë lëvizje ose atë të muskulit që të ndodhë. Dhe nuk duhet të ndihesh, sepse është një fuqi që të regon që ti mund të kesh një problem më vonë, ose do zihesh me dikë më vonë. Kjo të regon që ti jesh më kujdesshme, kur të ndodhë kjo gjë, më vonë që do të kesh atë problemi me një person që çfarë lloj personi që jetë, pra do kesh një problem të caktuar, ti mos reagosh. Sepse ajo është thjesht kalimtare. Prandaj të vjen ajo të tregon të jep një shenjë. Sepse shpesh ne pafshihemi aq shumë në problemet tona saqë harxojmë shumë energji. Dhe prandaj trupi jon flet, që ne mos harxojmë energji në gjëra që janë të kota. Gjëra që ne nuk do t'i mbajmë mend pas një muaji, pas një viti, atëherë ne nuk duhet harxojmë zero energji. Pavarësisht se ne mund të harxojmë 90% e energjisë tonë, 90% e vëmendjes tonë. Dhe kjo ndodh që muskujt ton lodhen atë gjë. Prandaj fillojnë të flasin, pra të thonë që nuk duhet të reagosh. Qëndroje ftohtë, qëndro neutrale. Pas ta jep atë shenjën që ti të qëndrosh neutrale, sepse duke harxhuar shumë energji në gjëra që ti nuk të nevojiten, atëherë ti nuk ke më energji për të ndërtuar. Pra, për të bërë ëndërtetuar realitet. Kjo është një shenjë që dhe kjo është një gjë shumë e mirë që ke vënë re Greta, ti je lidhur me intuitën tënde. Në shiko tani si thot Greta, çfarë duhet të bëj që ta parandaloj? Pse duhet ta parandalosh? Ti duhet të jesh mirënjohëse për atë gjë. Ajo është një shenjë që ti të jepet, pra, të jepet vedije që të thotë që dhe të kesh kujdes sepse pas gjithë së more do ndodhi një konflikt ose. Pra, nuk e krijon kur shenja konflikti. Konflikti do të vi gjithsesi. Po kur të vi konflikti, ti mos të reagosh. Kjo është ideja. Mos të harxosh energjinë tënde. Pra, nuk duhet të kemi frikë nga këto shenja. Se kjo është mënyra se si trupi jon flet. Unë kam shumë qejf që të bëj, domethënë të bëj një libër për pikërisht për trup si mënyra se trupi jon flet. Kam pasur një thirrje, por nuk e kam filluar akoma të punoj tamam për këtë gjë, por vërtet është shumë e nevojshme që
Ne ta kuptojmë si superfuqi këtë që ka thot Greta. Kjo është superfuqia e Gretës. Greta thot tani si ta parandaloj. Pra ti e quan të shëmtuar atë gjë, Greta. Si mund të quash diçka të shëmtuar kur ti e ke superfuqi atë gjë? Ti duhet të jesh mirënjohëse. Fillo të jesh mirënjohëse dhe do kuptosh, do kesh akoma edhe më shumë gjëra që do zbulosh për fuqinë që ti ke dhe intuitën që ti ke. Se ti tashmë je lidhur me intuitën. Dhe kjo është një gjë që ti duhet të jesh falendëruese. Tjetër, se po i shikoj në telefonin tjetër, prandaj e pash edhe vetë, shikojeni këtu. Po i shikojeni këtu, se nuk mundem ta shikoj atje kësaj ka hapur Eneida. Okej, okay, shikojmë edhe dikë tjetër. Këto Teuta i thot Gretës që Liza dëgjojnë çdo emocion. Ndaj, jepu mesazh të mirë që Lizave, folu dhe jepu afirmime pozitive. Shumë e vërtetë Teuta, faleminderit dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse që Lizat dëgjojnë çdo gjë që ne themi. Të thënë me fjalë apo të tha pa thënë, edhe të menduar. Dhe që Lizat në mënyrën se si ja përcjellin informacionin Gretës është shumë e bukur. Po Greta thot tani si unë të parandaloj. Pra Greta ka frikë në superfuqia e saj. Dhe duke pasur frikë që Lizat janë në konfuz ose pa ka shumë kalojnë në çrregullim të çrregullta dhe nuk i japin më shumë fuqi Eneidës ose Gretës që po bën pyetje, pra ose Inës. Kujdo nga ne. Pse? Sepse ne kemi fillojmë të kemi frikë nga superfuqia jonë. Ne themi që tani kjo gjë më ndodh, atëherë unë duhet si ta parandaloj. Gjithmonë ndodhi, mra, hajde pim ilaçe pastaj. Hajde pim këtë gjë, pi këtë gjë, pi këtë gjë, edhe mos e do arish, nuk e parandalojmë dot, sepse ajo është superfuqia jonë. Edhe kur kemi për shembull një dhimbje në trupin ton, një shenjë të caktuar, ajo mund të jepet, ajo është një dhimbje që ne e quajmë si dhimbje, por ajo është një mënyrë komunikimi që të thotë, Ina, kujdes. Kjo ndodh për këtë arsye, ta jep edhe mesazhin fiks. Unë tani me marr ilaçet, i pi ilaçet dhe nuk e dëgjoj më atë dhimbje për një javë. Pas një jave, zëri i trupit tim do bëhet akoma më i lartë. Pse? Sepse ilaçet janë falso. Trupi është natyral. E trupi është shumë i fuqishëm. Unë duhet të bi, të pi 4 paracetamol pas një jave, që mos ta ndjeja atë gjë. Pas një muaj, unë duhet të bi 8 paracetamol që mos ta ndjeja atë gjë. Pse? Sepse zëri i trupit sërish të çohet. Sa do ilaçe ne të pim ja, nga jashtë, ne do ta shkatrojmë trupin ton, por zëri sërish do të jetë aty, e kemi mbuluar me batanie, jo se është larguar totalisht. Prandaj çdo gjë, çdo mesazh që na vjen, themi pse je këtu? Kërkon vëmendje, pjesa më e madhe e gjërave që ndodhin në jetën tonë, në dhe dhimbje në trupin ton vijnë për shkak të vëmendjes. Duan vëmendjen tonë që t'i japim dashuri. Se ne kemi harruar trupin ton. Kur e harrojmë trupin ton, ne fillojmë të kemi dhimbje të caktuar në shenjat dhe shenjat të caktuar në pjesët të ndryshme të trupit. Po mund të jetë edhe për shkak të eksperiencave traumatike, që është akumuluar energji në atë pjesë, por sërisht ne e dim se kur ka ndodhur. Po të bëni pyetje, e dim. Unë për shumë gjëra që më ka ndodhur jetën time, i di kur më ka ndodhur, çfarë momenti ka ndodhur. Dhe në qoftë se mesazhi deri në këtë moment nuk më ka ardhur akoma që ta marr, çfarë mësimi duhet marr me atë gjë që po më ndodh, do të vij. Duhet kemi durim. Pra, do të vi mesazhi vet në kohën e duhur. Po i them kjo është më shumë për Gretën, por duhet që mos të përpiqemi të parandalojmë këto gjëra sepse këto janë superfuqia jonë. Kjo është pak a shumë. Nuk e di sa gjatë vajtë me videon. Mund ta shikosh pak e Neida? Ora është këtu tek ne 4 e 20. Kështu që... Kur e filluam nuk e mbaj mend. Në 2:30 më duket. Okej. Okay. Duhet ta mbyllim avash avash, në qoftë se keni pyetje, kemi pyetje të tjera të që mund të japim përgjigje. Edhe unë e kam pasur atë ndjesi, por nuk i kam më, thot Lola, unë kam bllokuar dhe ka bërë pyetje, unë pa të 3 vite isha tu përgatit me në bas 3 javësh më lajmëru një këtë se duhet të operohem urgjent në mëlqej. Unë para 3 vitesh isha tu përgatit, nuk e di, nuk e kuptoj të fjallën, por duke bërë diçka,
për të ngrënë dhe më erdhi një ndjesi e keqe në trup. Dhe mbas 3 javësh më lajmëruan mjekës se duhet të operojmë urgjent në mërqi. E shikon janë mesazhe që ne na vijnë, që na paralajmërojnë. Dhe unë jam shumë lidhur me kafshët, lulet, pemët, jo se njerëzit nuk i dua. Gjithsesi, është Diana, përsa i përkesë kësa gjë, nuk duhet të gjykosh vetën, se cili ka, në më thënë ti, të lidhesh me kafshët, me lullet, me, prapë është një lidhje e caktuar, dhe nuk e pse gjykon vetën, edhe me njerëzit tje, por nuk je në të njëti nivel, paka shumë se si mund t'jesh me ato, por je sërish, sepse ti je me të gjallën, edhe njerëzit janë të gjallë paka shumë. A duhet kohë e gjatë për të balancuar një çakor kur e kuptojmë që jemi liruar? E kuptojmë që jemi liruar sepse për shembull më përpara nuk mund të flasësh dot, më vonë ti e kupton që jemi me vetbesim për shembull. Kjo është një formë që i rritur në atë në çakrën e fytit. Ose tjetër, më përpara e ndikuar nga një fjalë, tashmë nuk ndikohesh më. Kjo Po, është mos pra nuk bëni pyetje reagon. me kur, sepse nuk është për shembull destinacion, është proces. Si po them, ashtu Po. ton jetën kimë mësu edhe kimë balancu, kështu që mos bëk si pyetje, thjesht bëni qëllime që për shembull nëse tash po prekësh edhe po reagon disa gjëra, që mos në reagu më gjatë. Edhe ato e arrin shumë shpejt. Po mos mendo që okay, tash të balancova një çakër edhe u kry. Po prap kemi më mësu, prap kemi më rrit. Mu vedisu, mu zhvillu. Po e vërtet. Ariola thot, sot u ndurova gjak, shpirti im më tha shko dhe pikërisht sot ishte dita ndërkombëtare e durimit. Shko sa e bukur që është e lidhur, pra, Intuit. është intuita kjo është, totalisht në mesaj nga intuita, pra nga vedia jote e lartë që e ndryshe. Dhe është një gjë shumë, shumë e bukur, pikërisht në ditën e durimit, ti durove gjak. Ska gjë më të bukur se sa të durosh. Kur ti duron gjak, ti duron jetë. I ke dhënë jetë dikujt tjetër që do jetë në rrezik nesër pas nesër. Ajo la të lumt. Kjo është pikërisht intuita, Alola. Kjo intuit në cilën çakrë qëndron. Intuita qëndron në çakrën, Ju mund të themi në përgjigjem, çakrën. ju kemi përgjigje atyre. Ah, okay, ju përgjigje. Okay. Kisha një pyetje, ju lutem, ku kam diçka emocionuese? Okay, këto i tham, pak a shumë janë të parat. Por ka që jam pak a shumë për sa i përket pyetjeve. Dhe ne dal nga dal duhet ta mbyllim se kam frikë se mos nuk e regjistrojmë dot video. Po. Dhe shpresoj që të jemi mirë për të enjtën sërish, sepse sot është e diel dhe të shihemi të enjtën sërish me një temë tjetër dhe dal nga dal jemi në leksionin si bje në ditën e 6 Po, sot është dita gjatë. sot edhe dita e 7 ditën e njëte. Avash ne do jemi duke e mbyllur sepse do jenë gati sa do jenë 8, do jenë 8 ditë apo jo e nejta? 8 ditë ishin për një muaj, po jemi duke e mbyllur, pra javës tjetër jemi duke e mbyllur, por shumë mirë që her pas her edhe në qofse nuk e keni bërë, si kështu të shkoni dhe shikojni dhe punoni me veten tuaj vet. Edhe pus patë nevojë të punoni me të tjerë, por në qoftë se keni nevojë për të punuar me të tjerë, keni zgjidhni këtë rezononi. Pa ju detyruar askush, zgjidhni kë person të rezononi dhe keni nevojë ju. Ashtu. Pra, me kënd biheni më mirë ju. Pra, dëgjoni intuitën, gjërat të vogla. Dhe avash do ta kuptoni që do të arrim të dëgjoni intuitën edhe në gjërat më dha. Kur e dëgjoni intuitën në gjërat vogla, për shembull, rezonoj më mirë për shembull me këtë person ose me atë person, atëherë ndiqe, hidhe hapin dhe shikon se ku do të lidh për shembull ose ku do të çoj, ku do të drejtoj. Ju falenderoj shumë për sot dhe shpresoj që të kemi dhënë disa mesazhe të bukura dhe falenderoj shumë Enida edhe sot që Faleminderit të jemi lejuve së shumë. bashku. Edhe më ke ndihmuar shumë se ti je duke publikuar edhe video në YouTube. Faleminderit shumë. Dhe Faleminderit të vetë. shikojmë sërish ditën e njëjtën. Ju Po, pa. përshëndesim, ju pashim. Ju Bye pafshim. bye bye.